Mirëse erdhët në Euronews Albania. Albin Kurti dhe Edi Rama duket se i kanë çuar marrëdhëniet në pikën më të ftohtë të tyre. Tregues për këtë ishte samiti i sotëm në Malë të Zi, ku patën thjesht një shtrëngim dore të zbet, ku të dy u përpoqën të mos ja hidhin syt njëri tjetrit. Këtu nuk bëhet fjalë më për vëlla të madh apo vëlla të vogël, por për problemin e madh të raporteve të tyre personale që afektojnë Tiranën dhe Prishtinën, kombin për të cilin dikur të dy kanë deklaruar me fjalë që e duan bashkë. Por sot ata i bëri bashk vetëm një fotografi e udhëheqësve të Ballkanit Perëndimor dhe një shtrëngim duarsh. Shqetësimet e kryeministrit Rama ishin të ndryshme me ato të kryeministrit Kurti dhe anasjelltas, ku ky i fundit është duke kaluar ditët më të vështira të qeverisjes së tij, edhe se Këshilli i Evropës rrezikon të mbyllë derën duke i fashitur gjithë lodhjen dhe sakrificën. Në këtë pikë, kur asociacioni mbetet kusht, sfidë, por edhe problem, Kurti nuk ka as presidenten Vjosa Osmani. Pas takimit, Rama i pati edhe disa mesazhe para gazetarëve shqiptar me të cilët ndau një diskutim të shkurtër, nga përgjigjet për retorikën agresive të Beogradit kur përmendet Shqipëria e Madhe apo tek prapaskenat e tubimit në Athinë dhe çështjet e brendshme për punën e SPAK-ut gjithashtu. Sot do të fokusohemi te e gjithë panorama që na vjen nga Mali i Zi, i cili sot u bë shesh betejë e fundit mes Ramës dhe Kurtit, me një takim që edhe pse i heshtur foli mbase më shumë se çdo takim tjetër mes tyre. Por si erdhën deri në këtë pikë marrëdhëniet Rama Kurti? Ku ndahet kryeministri i Shqipërisë me atë të Kosovës dhe cili është qëndrimi i Tiranës për asociacionin? Çfarë fitoi Tirana nga samiti i Malit të Zi dhe kush nga vendet e rajonit e shfrytëzoi më shumë? A punon Rama për marketing personal për të pompuar veten apo për të thithur investime të huaja, duke qenë se në këto takime diskutohet torta e madhe e fondeve dhe jo mafia me kronometër e diskutimit folzve? Çfarë deklaroi ai për tubimin në Athinë, punën e SPAK dhe çështjet e tjera? Në emisionin e sotëm do të trajtojmë zhurmën që erdhi nga Mali i Zi e që me siguri jehoi më shumë në Tiranë e në Prishtinë. Sile. Për të folur për samitin e Bashkimit Evropian në Malë të Zi, raportet Rama Kurti, që edhe këtë herë u kthyen në qendër të vëmendjes për shkak të një takimi të pazakontë mes tyre, para lajmërimit që ka marrë sot Kosova nga tre shtetet të Bashkimit Evropian, ku ata i thonë se mund të rrezikojë antarësimin në Këshillin e Evropës, dhe deklaratat e Ramës për vizitën në Athinë dhe autobuzët e mbushur nga Shqipëria, kam kënaqësinë të kem në studio zotin Agim Nesho, ambasador Nesho, mirëmbrëma, zëvendëskryetar i Partisë Lirisë. Mirë se erdhe në NAU. Mirela Milori, kolege gazetare Euronews Albania, mirëmbrëma. Mirë se u gjej. Mirë se erdhe Ylli Manjani, mirëmbrëma Manjan. Mirë se erdhe Ervis Iliazaj, drejtues i Institutit Pashko, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Në Skype do të jetë Dek Kreshnik Spahiu, jurist. Mirëmbrëma Kreshnik. Mirë se erdhe. Ndjekim fillimisht kronikën që flet për samitin e sotëm të Bashkimit Evropian në Malë të Zi, pra për atë që ndodhi në Malë të Zi. Një përmbledhje. Liderët rajonal të planit të rritjes së Ballkanit Perëndimor kanë zhvilluar një takim në qytetin bregdetar të Kotorit në Malin e Zi, ku marrin pjesë përfaqësues nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I pranishëm ishte edhe ndihmës sekretari i Shteteve të Bashkuara për Evropën dhe Eurazin, James O'Brien, i cili u përqendrua në integrimin ekonomik rajonal. Ai nënvizoi se SBA mbështet planin zhvillimor që ka të bëjë me 18 milion njerëz për një të ardhme më të mirë për qytetarët dhe vendet e rajonit, ku sipas tij këtë vit vendet që i përmbushin reformat e duhura do t'i bashkojnë tregut unik evropian me çmime më të ulta. Nga ana tjetër, Këshilli i Bashkimit Evropian miraton një plan prej 6 miliardë eurosh për të mbështetur vendet e Ballkanit Perëndimor me qëllim të përshpejtimit të reformave që synojnë rritjen ekonomike. Kryeministri shqiptar Edi Rama tha se Ballkani Perëndimor do të jetë qendra e Bashkimit Evropian në të ardhmen. Ai tha se pavarësisht faktit se disa vende do të mund të dëshirojnë largimin nga Unioni, kjo asnjëherë nuk do të ndodhë me vendet ballkanike. Të varesh ekonomikisht nga ju, ka qenë humbja e lirë për të na hequr qafe. Na garantoni huat dhe do të na keni pas vetes se do të na kërkoni huat. Mbase disa nga ju do të duan të largohen më vonë nga Bashkimi Evropian, por ne jo. Do të jemi qendra e Bashkimit Evropian, madje do ta kemi problem të caktojmë Brukselin ton. Rama tha se nuk ka më kuptim që 6 vende të Ballkanit Perëndimor, të cilat kërkojnë integrimin në Bashkimin Evropian, të vijojnë të bllokojnë veten në këtë proces.
Shtigje të reja për vendet e Ballkanit, për të bërë të mundur investimin në tregun e përbashkët dhe për të nxitur tregtin. Shpresojmë që brenda këtij viti, transfertat bankare të qytetarëve tan nga vendet e Bashkimit Evropian të jenë më të lira, se nuk do të kenë barën e shpenzimeve. Por teksa kryeministri shqiptar ishte i fokusuar në integrimin e Ballkanit, presidenti serb Aleksandar Vučić zgjodhi ta shfrytëzoi takimin që të lobojë që Kosova të formojë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Në nisje të fjalës së tij ai shkëmbeu batuta edhe me kryeministrin Rama. He is really counting my time. Kush jeni ju ta dorëzoni këtë draft statut? Marrveshja e Brukselit është mjaft e qartë, ai duhet të bëhet me pajtimin e Serbisë. Nëse ne pajtohemi siç jemi pajtuar kontekstualisht, konceptualisht dhe në parim se duhet të jetë një dokument i dorëzuar nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë fjalës së tij kërkoi drejt për drejt Vučić që Serbia ta njohë Kosovën si shtet të pavarur dhe të dorëzojë terroristin Milan Radojčić që rezultoni përfshirë në sulmin e Banskës në 24 shtator në veri të Kosovës. Good neighborly relations. Marrëdhëniet e mira fqinjësore në rajonin ton janë të domosdoshme. Kërkojmë nga Serbia që të dorëzojë Milan Radojčićin në Kosovë dhe gjithashtu grupin e tij paramilitar që e ka vrarë reshterin ton Afrim Bunjaku më 24 shtator. Në samit morën pjesë zyrtarë të lartë nga Shqipëria, Kosova, Serbia, Maqedonia e Veriut si dhe Bosnjë-Hercegovina, tre nga kryeministrat pjesëmarrës ishin shqiptarë. Përveç asaj që prodhoi samiti, ra në sy takimi i ftohtë mes kryeministrit Rama dhe kryeministrit Albin Kurti, ku zoti Rama nuk u çua as nga Karigja për t'i dhënë dorën kryeministrit Kurti. E ndjekim pak këtë pamje dhe më pas i komentojmë në studio. Mirë, regjia, është dhe ai momenti kur kryeministri Kurti hyn në sallë dhe zoti Rama nuk çohet as nga Karigja për t'i dhënë dorën, nëse do ta keni, më lajmëroni që ta japim, ta transmetojmë edhe një herë. Do doja një koment nga të gjithë për kaq sa pam, nëse ka një domethënie për ju ky gest i Ramës, do ta nis me zonjën Milori. Është i lezushëm që është një gest tensioni, por që natyrisht çfarë do lloj tensionit këtë mes të dyve nuk duhet të ishte kështu, sepse ata nuk janë dy persona që po takojnë kafe, nuk flasin, u mërzitën dhe unë nuk dua të takoj. Se cili për tyre përfaqëson një shtet, Edi Rama është kryeministri i Shqipërisë, Albin Kurti është kryeministri i Kosovës, dhe për para Shqipërisë dhe Kosovës, emrat e përveçëm nuk kanë rëndësi. Më kupton? Pra, çfarë do lloj dinamike të ketë, dhe çfarë do lloj informacioni të ketë Rama që Kurti nuk është në shinat e duhura, qoftë për të mirën e Kosovës, patjetër që duhet qasja duhet të ishte krejtësisht e ndryshme. Është momenti i dhënies së dorës ulur, nuk e kemi as traditas zakon që të mos shohemi në këmbë. Që mos shohemi në këmbë. Do të thënë është pa. Përveç asaj janë dhe sytë, dhe janë dhe kode institucionale dhe kode të komunikimit ndërkombëtar në ngjarje dhe evente të kësaj natyre, që dhe sikur mos i dish protokollit i mëson, se si duhet të rish të sillesh, qoftë edhe në coffee breaks, apo në situata që jo formale, pra ka sjellje të tilla. E para dhe e dyta, gjithë videoja, po ta shikosh, nuk shmang edhe kontaktin me sy me të. Pikërisht. Albin Kurti flet vetëm me O'Brien dhe me Chris Hill, pak aty që është ambasadori amerikan Beograd, dhe Rama është inexistent. Tani të gjitha këto lexohen. Diplomatikisht këto lexohen. Duhet të ngrihen në lartësinë e detyrës kryeministrit, cila do qoftë arsyeja që mundet ta mësojmë ne më vonë që Albin Kurti po bën një hap që dëmton Kosovën. Fjala vjen dhe ai është shumë i irrituar që ky njeri nuk po kupton lojën në mënyrë që të jetë të pozicionohet pozitiv për Kosovën. Jo këtu. Ka dyert të mbyllura, ka takime më vete, jo këtu për mua.
Okej, okay. Iljaze? Po është një sjellje tipike prej politikanësh shqiptar dhe ballkanik. Domethënë brenda formatit të politikanit shqiptar, por edhe ballkanik. Ne flasim shpesh për faktorin shqiptar në rajon. Iljaze, për... ndjes që të ndërpres, se më njofton regjia që ka gati videon e plot, për atë për cilën fola. E ndjekim se shumë domethënës ky moment. Ja momenti kur hyn Albin Kurti në sallë, i jep dorën të gjithëve, O'Brienit, çohen në këmbë të gjithë, janë çuar në këmbë vetëm kryeministri Rama. Edhe O'Brieni ka qenë ulur dhe është ngritur. Po pra, janë çuar të gjithë në këmbë përveç kryeministrit shqiptar zotit Edi Rama. Pra ky ishte pra momenti, e ndjekim edhe një herë. Sepse ka bërë xhiron e mediave në Shqipëri dhe në Kosovë dhe është komentuar si një element që tregon qartë marrëdhënien e ftohtë mes të dyve, mes Ramës edhe mes Kurtit. Është e dukshme shpërfillja e Ramës, nuk ka nevojë për të qenë të anshëm apo krejt e lexueshme shpërfillja që ai ka ndaj kryeministrit Kurti apo jo. Erla, unë kam jetuar 10 vite jashtë Shqipërisë dhe sa herë që dëgjoja një zë shqiptar apo që flitej shqip, kthej kokën dhe shkoja të vija të takoja. E jo më tani dy kryeministra të dy popujve, të dy popujve, të një popull shqiptar dhe një kombësi dhe dy shteteve, edhe mos takohen aq më tepër në një samit ndërkombëtar për mos të dhënë mesazhe të caktuara. Ne flasim shpesh për ndikimin e botës shqiptare në rajon, për zgjerimin, që si po vjen ajo në crescendo, në rritje, etj. Por fakti është që dy shtetet me kombësi shqiptare sot në rajon, dy kryeministra të këtyre dy shteteve kanë zero komunikim. Nuk është se kanë marrëdhënie të këqija apo të mira, apo të nuk kanë marrëdhënie fare. Edhe ky është problemi i vërtet. Tani unë në këtë klim nuk është se dua të futem se kush është fajtori apo jo, sepse sigurisht në një marrëdhënie përgjegjës janë të dy. Po fakti është pse kemi arritur deri këtu, është publik, janë publike qëndrimet e të dy kryeministrëve. Po të doni i hymë dhe në diskutim kush ka të drejtë apo jo, të politikës jashtme të Kosovës, qëndrimet që kanë mbajtur Kurti dhe qëndrimet që kanë mbajtur Rama për sa i përket politikave në raport me politikën e jashtme të Kosovës, edhe të Tiranës, po edhe të Kosovës, që kanë qenë diametralisht të kundërt. Dhe kjo vjen, kur thash atë tipikun politikanit shqiptar dhe ballkanik, ne kemi dy politikanë në gjykimin tim që të dy janë delirant. Të dy delirant? Patje, as diskutohet që janë delirant politik, po këtë nuk e them me konotacion... Negativ? Vetëm negativ. Janë të dy politikanë megaloman, që të dy, kanë të njëjtën karakteristikë. Janë të ngjashëm? Vetëm patjetër, shumë të ngjashëm. Edhe ram ndry, edhe pse janë në konflikt, janë shumë të ngjashëm me njëri tjetrin. Ka natyrë megalomane, ka natyrë delirante, dhe kjo reflektohet në qëndrimet e tyre dhe në politikat e tyre. Më kujtohet shpesher, kemi pasur nga bota shqiptare dhe intelektual që kanë qenë, dhe shpesher kanë qenë konflikt, dhe është protagonizmi i përhershëm, po të themi kështu, i se cili është lideri i botës shqiptare në rajon. Kjo gjë u reflektua, se ne nuk na rrihet, kjo gjë u reflektua edhe në zgjedhjet Maqedoni po doni, ku dy kryeministrat ndryhën në një farë mënyrë në dy kryeministrat vetëm dalemi një herë te ky moment i parë se pastaj shqiptare në vend që të mundoheshin të bënin bashk forcat politike shqiptare Maqedoninë i përçan edhe më shumë. Okej, edhe mbase këtu kanë ka lindur një konflikt tjetër mes tyre. E nuk e kemi në favor, kaq e thjeshtë. E kuptoj, Manjan, që ti marr një koment të gjithëve për këto pamje që pam. Atyre si e cilson faktin që Rama nuk u çua as në këmbë? Për te i pastaj syve që tha dhe Mirelas, si që duket edhe nga pamjet? Krejtësisht të ndryshme që të dy zotrinë kanë shku në këtë summit, mledhje, që atë dorit, po themi shqipë. Edi Rama ka shku bashkë me shokun e vetë, Vučić, e ndjen vetën si në shpinë e vetë, ajo është bosi. Ajo është rrinë shumë, leqenisët, ajo është leqenisje. Është pikës fjallë e leqenisje. Kërën edhe qikë barkon, kështë, kuptanë, sa për t'i dhënë qikë lezat, ma betit, e kuptanë. Ata që buri vjetër, që i rënone, kupton, në kërë përse që burat e vjetër që nga o gjaku, që venë dhe femre në kamës dhe venë të mrapa që me njerë është mësë i shpëtoja e gjëja, a shurin ata, që ishte ule, i zëtëria ati, a në sështë shpit vetë, a ishte bosi aty, a i bilde hithë dhe pristë e romuze me shokun e vetë Vučić, ishin, kishin marë dhe një seko, s'ku se a di emrin këti hungarezit seko, nuk karansisës, mësë,
Orban do të diçka me vepër, po. Apo jo. Ishte edhe një amerikan që thoshte do na mshtesi pa i kokrë leku, se çfarë hedhin Amerika aty hiç pa lidhje, këtë pa lidhje, zero lidhje, po çon se ishte sa ju i mbledhje, ëh, ishte sa absolutisht sa ju i mbledhje. Sa mi të bëhet. Në këtë mbledhje këto dy ishin bosat, pra Vučići dhe Rama, ishin në shtëpi vet ata, ishin mikpritësit, si më thon. Dhe nuk kishin ajo, kishin maksimumi ky Ioni ka shkuar ti më thon, hedhni ca lekra se i votëm ato të parat na duan ca tjera, e kupton se e hoqja atë Fridën. Do vëmë një frit tjetër, do vjedhim. Prej do edhe grante. Ta themi shqip, grantet janë vjedhje. Fondet grant janë kështu. Paret pasta që futen në xhep. Në qira fjala. Dhe i do të qeru me zotëria, zë tash s'ka koma të bëj edhe letra kredish. Kështu që në këtë pik, kjo është e i qartë, është në atë në të venin e vetë, në këtë bost legun e vetë, në të thash. Albini ka shku me i qëllin tjetër atje, ka shfrytzu si të rjezë politike, si përfaqësues i një vendi që ka ende probleme me njohjen, me ekzistencën, e ka serioz problemin e. Sigurisht që ka tjetër qasje në raport, kudo që i tjetë ai takim, pavarësisht seriozitetit, se takim që i tjetë Rama dhe Vučić organizator, se janë serioz, me karagjoz, njëri me karagjoz se tjetëri. Kështu i cilëson ti, okej. Okay. Ja shu janë, me jam në fakte. Qa ka sjell Amerika në Balkan, e i kanë fut në dorë këtë dy, blej ky, blej tjetëri, njëri në veri tjetëri në rrugë, se këta i japin lekë dhe i degenerojnë, e kupton? Erdi Palmeri e hoqën, e zhdukën, e qarruën, u shtukaj. E kjo tjetër që është kjo me barë, brenda, si kështë e emrin me barë, e s'ko barë e qarruën edhe këte. Se këto, i kupton, ta kanë bleqit departamentin e shtetë, për që ka s'kan problem të këtë punë. Të këtën, e kupton, që i bën Balkanit, ta s'ka si problem fare, ka për fut në ato lekë. Pra për të asë një surprizë këtë akima. E kupton, kjo është, kurse Albini ka tjetër mision. Në këtë misionin që ai ka, ka dy avantazhe tani, në raport me nuk e di megaloman apo jo, s'ka rëndësi, të këtu mund bëjmë komente personale pa fund, dakor, s'ka rëndësi, po ka dy misione, ka dy dallime në raport me këtë bosin ton që është leqenis aty, që së lëvizës as venit. E para e ka serios problemin, pra duhet përfaqësoj diçka serios, dhe e dyta është totalisht i pashantazhueshëm, nuk kanë çaj bëjnë fare. Se është i pakorruptuar, thuat. Nuk e di unë, po nuk e shantazhon dot kush. Pakorruptuar. Nuk e shantazhojnë dot. Amerikanët e këtyre erdhën një herë nga pushteti, erdhin në pushtet me shumicë votash. Qamet, i griu. Është i pashantazhueshëm. Dhe kjo e tërbon këtë elumensh. Si ka mundësi ky më, ky kalamani tash ky është rreth që u bë ky kosovari, e kupton? Kjo është fytyra e dramës, se i kishte shkruar në titra. U bë ky tani. Ju lexove ti, dakor? Më po mim, am thënë. Jo, dakor. Ju lexova, unë s'e kisha pa, tani e pash, më thon drejtën. Dhe këtë përshtypje më dha. E kam lexim të freskët të edhe përshtypje të parë. Okej, Nesho? Po. Në fakt, çfarë përshtypje ju la juve? Ky takim i ftohtë. Po i parashikueshëm sepse kemi një megaloman si Rama që në përgjithësi bën shfaqje të tilla, është i sigurt, është një summit, unë jam plotësisht me zotin Manjani, një summit ku ndihet shumë i sigurt, bën ka përqafuar në fillim Vučićin, ndërsa kryeministrit të Kosovës nuk i ngrihet as nga vendi. Bën shaka gjatë diskutimit që ti flet gjatë e ti bën, do më thënë janë në shpinë e tyre, duke patur aty edhe vetë Aleksorosin që është pjesë e këti samiti, si gjithmonë. Në gjithë të samiti, po. E këshu që... Shumë serios pas ka qenë. Pas ka... është brënda ati skenari që Rama e ka të pa pregatitur, edhe kjo të regon shdo gjë, që minimalisht rolin e Shqipëris që deri tani në lidhe me çështjen e Kosovës mund të themi që ka qenë ndihma minimale. Për arsye, sepse pavarësisht unë mund të jem dakord me profesor Ilazan që të jetë edhe Kurti mund të ketë probleme të karakterit, po Kurti ka qenë politikë korekt në gjithë takimet e tjera, ka qenë serios, përfaqëson një çështje serioze, është përpara akuzave të gjithë, sepse ajo që Rama nuk e do Kurtin, nuk është në një gjë, se Kurti intelektualisht, për mendimin tim, del mbi Ramën, Rama ka shumë lartë, po ky ka retorikën, ky ka ato fjalët e përgjithshme që nga këthë spiri dherë të Shakespeare. Nga këtë diskutim, kuptojmë ne pëse nuk shkojnë ato të dyja. Krasimi mes që dyja. Nga këtë tani, për ta mbyllur që ti marrë një përshtypje të parë dhe Kreshniku, për ta mbyllur këtë çështje. Është që Rama mendon që është njeriu i zgjedhur si nga amerikanët, si nga ballkanikët, për atë projektin e madh ballkanik që ky të jetë bashkë me Vučićin ata që do të cilin
aktorët e stabilitetit dhe paqës të Ballkanit. Për fatkeqësi, ekzistojnë, domethënë, në vazhdimsi edhe nga departamenti i shtetit, po edhe nga segmentet të Brukselit, që mendojnë që kjo është politika appeasement, domethënë, paqja dhe ofrimin e dorës për Vučićin, që mos na hiki, dhe nga ana tjetër, projekti i Sorosit për të dy këta aktorë të jenë ata që do të vendosin për stabilitetin dhe në rajon. Dhe së fundi është Kurti i ka prishur këtë imazh, sepse është gjysma e popullsisë shqiptare, edhe me të drejtë, me veprimet e tij konsekuente, me seriozitetin e tij, kanë nxjerrë një figurë qesharake që më tepër ne e vlerësojmë që çfarë bën në Rama, si shtrihet me ato atletet e tij, me barsaletat që i thotë. Kështu e gjykoni ju, pra një figurë qesharake. Duhet pyes dhe Kreshnik Pajun se çfarë përshtypje i la atij ky takim i ftohtë mes dy kryeministrave. Tani kjo video që ne pam, shqiptarët duhet kuptojnë që ishte vetëm një hallk e zinxhirit të duarve që nuk u dhan sot. Rama nuk i dha dorën Albinit. Albini nuk i dha dorën Kosovës. Perëndimi sot ndëshkoi Kosovën. Tani sepse është e padrejtë nëse ne gjykojmë si profesionist në mënyrë si përfaqësore. Sot Albini i ka dhënë ekzekutimin më të madh shtetit vet Kosovës. Sot Berlini, Parisi dhe Italia, po. Edhe Italia. Italia, më fal, dhe Roma e kanë kryqëzuar Albin Kurtin dhe kanë lënë Kosovën. Do ndalemi dhe aty Kreshnik, e kemi në skalet në fakt. Thjesht donim komentonim pamjet fillimisht, se aty do ndalemi pa diskutim. Pamjet. Tani un po ju them një gjë. Nuk i ka vënë kryqin Edi Rama Albin Kurtit. Albin Kurtit i ka vënë kryqin Europa. Albin Kurti nuk është në konflikt me Kinën dhe me Rusinë. Albin Kurti ka futur në konflikt Kosovën me Perëndimin. Dhe ju mos e përjashtoni. Po zyrtarët e tjerë u ngritën në këmbë Kreshnik Amana atë video, vetëm Rama nuk u çua. Po, u ngritën në këmbë nga krau tjetër, ja kanë rrasë zyrtarisht gjithë shtetit Kosovës, e kanë lënë jashtë agendës 17 majit dhe Kosova është jashtë Këshillit të Evropës. Sa Albin Kurti i doli fjale, i doli vetëm një sekond. Një sekond ta mbaroj. Tani ju në panel gjykuat që Edi Rama nuk i dha dorën këtij Albin Kurtit, se është shumë i dashur me Vučićin. Por këtë na pyetën më burr. Un jam nga ata që mendoj që Edi Rama nuk i jep dorën Albin Kurtit, se është servil i Beogradit, por është partneri Perëndimit dhe servil i Perëndimit. I kanë thënë ky njeri është jashtë agendës tonë. Pra i mbajti qëndrim. Dhe sot prit pra se ta çojmë deri në fund analizën. Partneri veçpallur. Dora është fundi i zinxhirit. Dora është fundi i zinxhirit. Albin Kurti e ka lënë rrugëve në Prishtinë Edi Rama. Nuk e priti. Ja ka bën më keq se Miçotaqis. Se Miçotaqis i nxori policinë dhe i siguroi jetën Edi Ramës në Greqi. Albin Kurti e ka lënë në hotel dhe rrugëve pristën trotuar për të taku. Ha? Është vazhdimsi mos dhënia e dorës. Nuk është rastësi sot doli në ditën me shin në Prishtinë dhe nuk i ka. Diskutimi kush e ka fajin për këtë marrëdhënie. Është diskutim. Jo, aty do ndalesh asaj. Pyetje kam tek. Nëse e marrim, po pra, nëse e marrim. Do ta ketë fajin, kjo është keq për shqiptarët. Po pra, është keq për shqiptarët. Nëse, Arla, vetëm ta them një fjali. Nëse ne e marrim të shkëputur, është një paftyrësi dhe është mungesë traditës shqiptare mos si çohesh në këmbë. Po pra, këtu jemi. Nëse ne e marrim të gjithë panoramën në kompleks, çfarë ne do të flasim për panoramën? Çfarë do të flasim për çështjet shqiptare dhe Kosovës? Tani, dhe çfarë i ka bërë ai? Europa i hoqi dhe vizat Kosovës, po me Albin Kurtin kryeministër, o Kreshnik. Tani mos ta bëjmë fare kaq të zë situatën. Po me Arendinën që ofendoi në takimin e përbashkët dy qeverive, që tha vetëm gomarët nuk e din. E dyta, kur e akuzoi në gjyq. Kjo e paska me të gjithë kryeministrat kështu. E pandaj kemi drejt ne që themi që ky është megaloman. Do të bëj një pyetje.
Jo, përgjigju pyetjes time, pastaj bëj pyetje. Po do të përgjigjem, pra do të përgjigjem. Po, përgjigju ta dëgjoj dhe pastaj. Po, pra po i përgjigjem. Po. Albin Kurti nuk është se ka marrëdhënie të ftohtë vetëm me Edi Rama. Albin Kurti i ka marrëdhënie të ftohta me çdo lider europian. I ka marrëdhënie të ftohta me çdo lider shqiptar. Më gjej një partner që ka Albin Kurti që shtrëngon duar. Albin Kurti. Po, pra se respektojnë marrëdhënie zotrin, nuk është tregon, respekton, jo vetëm veten e tij, por dhe interesat e Kosovës. Arita. Se po e bëjmë ping-pong. Kosovën e la jashtë sot ai. Kosovën e la jashtë Këshillit të Evropës. Kush është interesi? Kush tha që e la jashtë sot? Po merr më lexoje deklaratën. Po jo, i kam lexuar përpara te që edhe edhe në qoftë edhe atje ku je ti nga Frankfurt e Allgemeine, ai shefi i redaksisë politike tha, do bëhet në takimin e radhës. Ky është thënë. E ke në Radio Free Europe, në qoftë se lexon, edhe konsultohesh thuaj, që ky është presion i fundit që bën Quinti. Që ka firmosur Macroni dhe Scholz për Albin Kurti. Mund të ndërrojmë. Po patjetër Mirela, patjetër. Një sekondë, elaborojmë pak të qartë. Ta dëgjojmë pak Milorin Krishtin. Qartësojmë pak shikuesin se për çfarë po flasim. Pra momenti i parë, mosdhënia e dorës, ne thamë të gjithë që dhe sikur të di diçka që është negative për Kosovën, duhet ngrihet jep të dorën, se dhe po i dha dorën nuk e ndryshon vendimin e Bashkimit Evropian. Tani Bashkimi Evropian nga ana tjetër është krejtësisht i paqartë për një draft të cilin ka dorëzuar qeveria e Kosovës dhe për cilin ministra e jashtme sot thot do ulemi ta përpilojmë. Bashkimi Evropian thot nuk kemi kohë për ta parë këtë që ju do përpiloni, sepse kjo gjë do kaloj dhe nga pala serbe, do kaloj edhe nga jo, ne ndaj ne. Ndaj ne Bashkimi Evropian Peter Stano sot në mbrëmje, po sot në mbrëmje ka folur për radion e presidentes Osmani, nuk Radio Evropa e Lirë sot në mbrëmje pra, dhe sot nuk jemi dakord me qasjen e Kosovës, sepse po zvarit çështjen e asociacionit, jemi të gjithë dakord këtu që Kurti po luan fort me çështjen e asociacionit, po rrezikon edhe pranimin në KE për çështjen e asociacionit, sepse do të kthej vëmendjen qartazi që nuk e dua dhe nuk e pranoj të asociacion që ju më diktoni. Do merrni dhe do shikoni draftin tim. Më pas shojmë dhe bëjmë. Tani hajde ta diskutojmë të gjithë nëse kjo është e mirë për Kosovën apo e keqe për Kosovën. Këtu jemi. Ska lidhje dhe po të ngrihet Rama ta përqafonte. Qasja e Kosovës dhe Bashkimit Evropian nuk ndryshon. Mos ngritja e ti për të treguar që shiko se unë jam me këta, se ti je pengesa e Kosovës, nuk përbën asë një gjë përveç kësaj që po themi ne, që jo, është Mirela, jo etike. Jo, Mirela, je pasak. Je po, pasak për një gjë. Mbrat parë, projekti i ministres së jashme të Kosovës është një propozim anti-perëndim dhe jo anti-Serbi. Pse? Sepse BE-ja e ka bërë të qartë që projekti duhet të jetë, ta mbarojmë, duhet të jetë projekti franko-gjerman. Dhe është një model i cili duhet të shkojë gjykatë kushtetuese. Përpjekja e Albin Kurtit për të sjellë një propozim të ri u hodh poshtë edhe nga presidentja e Kosovës. Po, e jo më ne diskutojmë tani ti bie më e para. E dyta, ai nuk është treguar i vërtetë sot e kësaj dite. Po të pyet është mbështetësit Albin Kurtit, nuk din të thonë nëse Albini është hero po të firmosi asociacionin, apo të mos me e firmosi. A i nuk është i drejt për drejt, nuk është i transparent. A, të gjithë po e bënë në kurisë Kosovës, jo për të mbështetur Kosovën. Da i po, dhe po bënë, të mbaroj, Mirela, vetëm të mbaroj. Të njëtë gjyra po thua, thot Mirela, po me fjallë të tjera. Dhe Mirela po ndodhë një gjithë tjetër. A i po e qonë Kosovën drejt zjedhjeve të parakoshme. Po. Dhe zgjedhjet e parakoshme do të thot Karshillët ndaj perëndimit për të thënë që unë kam po pra se u ngrit Edi Rama, ai tashoj se u ngrit Edi Rama, ai do të fitoj prapë se duhet të jetë për zgjedhjet ka punë perëndimi i bën Karshillët. Po janë Karshillët ndaj perëndimit. Po jam dakord me ty, ai profesor sovranitetit të perëndimit. Ja pra pse është kokra burrë të Albin Kurti, se i bën ka Karshillët perëndimit. Po ne jemi në një qof. Kokra burrë ka bazën në lutem. Kokra burrë. Unë jam shumë dakord me ty. Bravo qof. Unë jam dakord me ty. Qof se çon vendin zjerë. Në qof se çon vendin zjerë dhe spyt para të perëndimit. Bravo që koka e burrit çeka. Koka e burrit, bravo që. Si me një lider të till Kreshnik, i cili ka bazën me vete, një sekond, çon vendin zgjedhje parakoshme dhe fiton për herë të tretë. Dhe do fitoj dhe më bindshëm.
dhe opozita do të fitoj ko në Kosovë dhe thot jo po të shpërbëhet parlamenti, jo po të shkojmë zgjedhjet parakoshme se nuk di çfarë të bëj, se çfarë do që të bëj fiton Albin Kurti, dhe ky është realitet e duam se duam, dhe duke pasur një garanci të tillë, ky njeri ka asetin të vendos kushte në tavolinë se nuk e heq dot, qofse gjen ndonjë mënyrë tjetër. Si bëhet në këtë situatë me ndërkombëtarët? Se çështja e Kosovës do vjen pas zgjidhur si bëhet. Si bëhet në këtë situatë? Pra, tani ne të rim të gjithë ram dakord si përfundim që problemi nuk është konflikti i Albinit me Vučićin, as konflikti i Albinit me Edi Ramën. Problemi është si t'ja bëjmë me Perëndimin, se Perëndimi nuk i pranon qëndrimet e Albin Kurtit. Pra, në këto 2 vjet kemi një Albin që ka betejë vetëm me Perëndimin. Sepse nuk do një asociacion i cili sipas Albinit, jo një sekond, sipas Albinit është se Kosovë-Serbi me nacionalistët e rinj. Sepse ky asociacion Vučić i cili kërkon të marri është shikoj. Ky është projekt, gjithë projekti i Vučićit është konflikti i ngrirë veriun e Kosovës që kërkon që ta bëjë një realitet së bashku me Rusinë. Ky është projekt edhe ai Kurti me të drejtën kërkon të ndaloj këtë gjë. Është një realitet historik i mbaruar që po rikthehet nga dobësia e Perëndimit. Nuk është projekt rus. Jo, nuk mund ta themi. Projekti franco-gjerman nuk është projekt rus. Projekti franco-gjerman gëzon mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kush pse nga projekti me thënë konflikti i Iberiut, ky projekt i thot. Po lëra ma tani mos kalon te. Po çfarë mos i tani? Po si mos ta lëm? Po ti kalon nga një ditë në ditën tjetër. Përfundoje. Unë jam te njëjta temë që ta përfundoj në Skype, ta mbaroj. Kresnik, Europa nuk i po ta një vetëm. Se kemi në një moment të dytë, duhet të transmetoj edhe kronikën për këtë, që mos të flasim. Edi Rama 1. Po. Dhe Europa 2 nuk i dhan dorën Albin Kurtit, jo për konfliktin veri. Nuk i dhan dorën Albin Kurtit sepse ka nuk plotsoi një kërkesë për rendimin. Ma jani të bëjë në qofse Kresnik, një sekond. Në qofse Europa, më fal, në qofse Europa. Në qofse në mënyrë metaforike. Një sekond Kresnik, lutem. Metaforë kam, metaforë. Në qofse Europa dhe Europa janë njësoj me imenje, ideal vrafë edhe Europa. Pas ka shku për kokër të asaj si fundi. Iliaz, dëgjoj, shikoj. Unë mendoj pak ndryshe nga panieri, shikoj. Na shmerë Europa. Çështja ja ta mendoj, ja ta them. Valer Hylli, çfarë kemi ne? Unë mendoj se tha ambasadori Neshu përpara konfliktit me Serbinë. Unë mendoj që lufta e Kosovës nuk është luftë me Serbinë. Është luftë me Perëndimin, në çfarë kuptim? Lufta me Serbinë ne e dim si përfundon, lufta e Kosovës me Serbinë. Historia na ka dhruar dhe e dim fatkeqësisht si përfundon. Lufta e Kosovës duhet të jetë që të ketë Perëndimin në krah. Në qofë se do të hynë konfliktin me Serbinë, kjo historia nëna e ka treguar fatkeqësisht si përfundon kjo. Sa herë që shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët e Shqipërisë kanë pasur Perëndimin në krah, kanë fituar. Sa herë që nuk e kanë pasur, kanë humbur. Kanë humbur territore, kanë humbur fuqi e tjera me radhë. Kështu që ajo që duhet të them është që lufta e Kosovës dhe e Kurtit, të lutem, duhet të jetë që të ketë Perëndimin krah, nuk është lufta me Serbinë. Dhe ç'a duhet të them me këtë? Albin Kurti nuk duhet të përmbush detyrimet që i tregon Perëndimi në varësi të sjelljes së Kosovës. Duhet i përmbush ato detyrime sepse ashtu ja imponon integrimi evropian, njëoja ndërkombëtare e tjera me radhë. Ç'rëndsi ka në varësi të pse se sa edhe që vetë Kosova afër një zgjidhje, Kurti nxjerr një pretekst tjetër, sot nxori një ku diu, një draft statut tjetër. Sa herë që afrohemi afër zgjidhjes, fut dinarin, pa pyetur për Perëndim. Sa herë afrohemi afër zgjidhjes, fut ku diu, ku diu, denoncimin e Serbisë për krimet e luftës. Pra, mirë, ishte Radojičić. Të lutem, pra, sot mirë bën me provon Radojičić. Çfarë duhet të them me këtë? Ky lloj radikaliteti që përdor Albin Kurti në politikën e jashtme dhe të Kosovës, po e penalizon Kosovën. Unë kam përshtypje që thell-thell, as Kurti, as Vučić nuk e duan këtë zgjidhje për Kosovë. Sepse me këtë konflikt, edhe me këtë patriotizm nga anë e Kurtit, dhe me atë konflikt që e mban hapur Vučić andej, bëjnë politikat e tyra të brëndshme. Pse? Sepse Kurti është në një rreth vicios të radikalit quhet në politikë. Kur jenë opozit i e radikal, bën proposime radikale,
Kur vjen në qeveri, konteksti është tjetër gjë dhe ti nuk di si cilësh. Është ajo që tha Kreshniku më përpara. Sot votuesit e Kurt nuk e dinë a është mirë që ta pranojë asociacionin apo ta kundërshtojë asociacionin. Se ne, shiko, e rëndësishme është për Kosovën të marrë një zgjidhje sa më të shpejtë dhe më të drejtë, pa ndryshuar akoma konjunktura gjeopolitike, se mbas 5 vitesh, 4 vitesh, 6 vitesh do kemi një konjunkturë, ndoshta kemi një konjunkturë tjetër gjeopolitike. Dhe aleatët e Kosovës të Perëndimit ndoshta nuk do kenë këto pozita në Kosovë. Se është kollaj të flasësh për sovranizëm, që mirja bëri Europës, mirja bëri SBA-s, por ama kur të vjen Serbia atje në veri dhe në konflikt, kërkon ndihmën e NATO-s dhe të KFOR-it, nëse je sovranist. Si vaje sovranist deri në fund, edhe kur je sovranist duhet i dalësh Zot popullit tënd pa ndihmën e askujt. Dakor? Në kur ti hy në marrëdhënie ndërkombëtare, vendimet që merr duhet i dalësh Zot vet. Në momentin që nuk i del Zot vet, vendimeve që merr në politikë ndërkombëtare sigurisht të duhen aleat, sepse ti jo aty nuk e ju do. Por që të na kuptojnë edhe qytetarët. Ky radikaliteti i Kurtit për mua është i çuditshëm. Para 3 ditësh Kurti ka deklaruar në Kosovë që tashmë fjala është e Brukselit, nuk është më e jona. Mbas 3 ditësh dërgon një draft propozim tjetër. Sa është futur në konflikt me presidentin e Kosovës. Tani çfarë është kjo sjellje? Ja, kuptojnë qytetarët për këtë që po flasim, po, dakor, jo se dua të transmetoj kronikën, a? Çfarë është kjo sjellje, e cila sa harin të zgjidhet afër një marrëveshje Serbi-Kosovë, qeveria e Kosovës dhe Kurti nxjerr një argument tjetër. Tani rolin e patriotit është shumë kollaj ta bësh, edhe të radikalit patriot. Çështja është çfarë do arrish me këtë? Okej. E thash dhe njerë, Kosova do nëzide sa më të shpetë, në bas 5 vitesh nuk do kemi këtë konjunktur geopolitike dhe Ega. Nuk do tjetë ndoshta në favor të Kosovë. Në qofë si se zgjithë tani, unë nuk e di nëse do zgjithë të njëherë. Për pare se të zëshë insertin, që të jem korekte, ne duhet të ruajmë rezervën se nuk e njojmë se çfarë propozon për asociacionin faktorin. Nuk ka rëndësi, Mirela, jo, është dakorsuar për këtë draft. A është dakorcuar, Arad ishte dakor para 3 ditësh. Nëse Banska të importohet dhe të futet në për qëndrat me shumicë serbe. Është një draft i dakorcuar. Mbas 10 vjetësh nuk e din ku shkojmë. Da i them, të ruajmë rezervën e mosnjohjes. Të lutem, nuk ka rëndësi, mund të jetë më i keq ose më i mirë për Kosovën. Po pra po, nuk ka, është një draft i dakorcuar. Është një draft i dakorcuar dhe ti para 3 ditësh deklaron që ta hapen i deklaratën e Kurtit. Dhe ke me zë dhe me zë, do tashmë topi është në Bruxelles, ja, për antarësimin e këshillit. Tani, Iliaza, që ta kuptojnë dhe qytetarët sepse e ka marrë kartonin e verdhë sot Kosova nga tre vëndet të rëndësishme të bashkimit e Europian, si Gjermania, Franca dhe Italia, ku e kërcënojnë në një farë mënyre që mund të mos antarësohet. Okay, dhe mund të mos antarësohet në këshillin e Europës, për shkak edhe të asociacionit, e ndjekim pak materialin që ta kuptojnë të gjithë që po na ndjekin dhe më pas rikthehemi. Me qëllim për të siguruar antarësimin në Këshillin e Evropës, Prishtina zyrtare përgatiti një projekt status asociacionit të komunave me shumicë serbe, si kusht i vendosur nga partnerët ndërkombëtar për të shkuar drejt hapave të fundit. Ministra e Jashtme e Kosovës, Donika Gërvalla, bëri me dije se i ka nisur një letër presidentit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit e Evropës, e cila sipas saj përmban zotime se qeveria do të përgatisë një draft për krijimin e një mekanizmi për vetmenaxhim, koordinim dhe bashkëpunim të komunave me shumicë serbe në Kosovë, i cili përmbush detyrimet e trashëguara ndërkombëtare të Kosovës. Gjithashtu në letër thuhet mes të tjera se projekt statute do t'i dërgohen për interpretim gjykatës kushtetuese të Kosovës deri në fund të muajit maj. Fill pas letrës, tre shtetet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian janë kundër propozimit për një draft të ri. Propozimi juaj për përgatitjen e një drafti të ri në konsultim me kryetarët apo deputetët aktual të komunave nuk është as i përshtatshëm dhe as i zbatueshëm për rrethanat aktuale në këto komuna. Zoti kryeministër, le të jemi të qartë, ekziston një rrezik real që pa një progres vendimtar, aplikimi i Kosovës në Këshillin e Evropës nuk do të marrë mbështetjen e mjaftueshme nga shtetet anëtare. Sakaj presidentja e Kosovës Vjosa Osmani thotë se nuk ka qenë në dieni të letrës që Ministria e Jashtme ka dërguar në Këshillin e Evropës. Mund të jetë konsultuar e koordinuar me individ jashtë institucioneve që sot e kanë publikuar këtë letër, por jo me presidencën. Çdo derivat i letrës së zotimeve të nënshkruara nga tri institucione duhet paraprakisht po ashtu të koordinohet dhe miratohet nga po këto tri institucione. Edhe pse në muajin prill Kosova mori dritën jeshile nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës për t'u antarësuar, pak ditë më parë u bë me dije se vetë kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, tha se qeveria e tij ka vendosur të mos e pranojë kushtozimin me themelimin e asociacionit, duke e cilësuar absurd një kushtozim të tillë. Ndërkohë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se synimi i qeverisë së Kosovës është mashtrimi i radhës dhe përpjekje jo serioze.
Manjani dhe Nesho, zoti Nesho dhe pastaj Manjani. Një koment se si e shihni ju këtë paralajmërim që i vjen Albin Kurtit nga Bashkimi Evropian. Sa për saktësim, që të jemi të qartë. E para herë shqiptarët ndaç këthej ndaç anej kudo që jetojnë nuk kanë marrë kurrë vendim për vetët vet, asnjëherë. Zero. Edhe kufit që kemi sot nuk i kemi bëu vet. Veç ana pëlqen ne me thonë që populli shqiptar pushka në dorë, palla, ku diun këto pralla shumë muhabete që tregojnë vetes janë gjitha zero. Sepse ça kemi ne sot territore, troje, kufi, dreqi të mirë kanë vend tjerët. Po pikërisht. Dakor? Pikërisht. Edhe do vazhdojnë të na i vënë. Na ja. Gjëra fjala, sepse jemi kotfare. Jemi zero me xhufk. Ku do të jetojmë? Ndaç Kosovë, ndaç Shqipëri, ndaç ku dush ti? Ne ku dush ti? E kupton sepse ne kshu jemi. Ky është konstitucioni jo. Që ti me të vërtetë një herë, ti themi gjëra siç janë. Kështu që e respektojmë se respektojmë ne, ku diun, perëndimin, na fuqitë, ma fuqitë, ma fuqitë, ma vallë. Çfarë mua bëte kot? Nuk kemi ne këllçi me ata. Ktu po diskutojmë për lojra politike që bëhen brenda vendeve tona. Albin Kurti është politikan si gjithë tjerët. Nuk është baba i kombit. Është politika. Ja liri, ka mësuar të bëjë ca lojra politike. Dhe këto lojra e bën brenda kushteve që nuk e shantazhojnë dot. E ka këtë avantaj tani. E ka, ma, Edi Rama nuk e bën dot atë lojë. Guxon e ti thot Amerikanëve që unë dhe e prek reformën drejtësisë, guxon. Gjak i shkon. Se bën dot. Se bën, mund të ta bëj, do ta gjej mënyrën. Sot sa jo, po do ndalemi pjesë 2 pas së deklaratës. Po pikërisht pra sepse kshu është gjithë muhabeti. Është i varur, është i kapur. Ja kanë çuar vllajën atij aty e tjerë, kështu më thaj. Ka histori raj. Albin Kurtit nuk ka nga këto. Kështu që ai ka luksin që të bëjë edhe në lojë. Ta tentojmë, punë më të hiqet prap, të hiqmë se kputash kjo punë. Pse do e vendosi Albin Kurti të bëhet apo jo asociacioni? Harrojeni më çash muhabet. Ata që e kanë marrë atë vendim do ta zbatojnë, ata që kanë ushtar në terren aty do ta zbatojnë. Harrojeni këtë, lejeni këto prallat që do bëjmë ne sovranistë, nuk e bëjmë sovranistin. Edhe sigurt dum ta bëjmë. Të janë karta, të cilat çifin e drama po bëso sovranistin në Greqi, po del pronari i Greqisë. Ishte fol për një Laskarina, që është një budallë komplet, ja i vënë tjetër. Ja i vënë okay. Madh. E kupton po, vazhdon me megalomania, që ky është pronari i gjithë Ballkanit, e kupton apo jo? Ka sa dush budalliqet sa aty, por është në politikë, bravo qoftë tash i zoti, di ta bëj atë punë. Ashtu siç Albin Kurti është i zoti për atë punë që bën. Dhe tenton. Tentoj me targat, tenton me këtë, për ishet për punë madhe, të ishet mëse këput. Po më fito zgjedhje zotëria me këtë. Për kaq bëhet e gjitha. Po çfarë do një pyetje? Tash cili është interesi i Serbisë? Ja ta shpjegoj, ja ta shpjegoj. Interesi i Serbisë është që çështja e Kosovës mos të zgjidhet. Të lutem. Kaq e thjeshtë. Mirë, kjo është kjo supozim. Dhe kur ti po e zvarrit Kosovës, aq më shumë është interesi. Kjo supozim tani unë nuk po analizoj interesin e Serbisë. Jo po nga, jo duhet të as nuk pres që në 4 vitet e ardhshme Kosova do ketë një bum të jashtëzakonshëm. Ashtu siç po ne nuk duhet nisemi nga interesi personali Kurtit për fituar gjë tjetër. Edhe perëndimi nuk është solid. Nuk është solid. E kjo është vërtet. Nuk është solid tani. Sepse ideja e shkëmbimit të kufive ka dalë nga shtëpia Bard, dakord? Ka dalë nga amerikanët, e korruptuar me çfarë fjala. Nga këto që po dalin një ka një sot si të korruptuar. Që i denoncojnë vetë ato që i kanë dhënë lek. Tani si t'ja bëjmë kësa ne? Mos e themi këtë gjë. Ja pra po e thot ai. Po e thot edhe asgjë. Po ka që gjithë historia e kësaj pune. Jo, ma të presim tani të themi se kush nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian pas kanë interes, kanë lënë punë të veta tani që në kulmin e zgjedhjeve e që kanë dhënë në Kosovë. Jemi në realitet tjetër. Jemi në realitet tjetër. Ata do të lutim që ti ve kapak. Jo, të ti do vi, po duat të gjë mendimin e Mirelës është. Ti ve kapak arsyetimin. Me që ka të ndryshëm nga Manjani, kjo është. Dakor, po ti ve un kapak pastaj ndryshohet. Se më shumë gjyra në debat. Nuk kam ne interes të madh në këtë çështje, më thon drejtën. Por, kam një respekt për politikanin Albin Kurti, për mua është burri zoti, për mua është politikani pa shantazhushëm, është ajo që Shqipërisë, hapësirës shqiptare i mungon, dhe këtë duhet ja themi, tani megalomani të këtë gjërat s'ka politikan që si kanë Balkan, ma. Pa megalomani së rritën pushtet, ma. Unë do të vazhdoj këtu ku e la zoti Manjani, sepse unë jam shumë dakord me këtë përcaktim të Kurtit. Është i pa korruptushëm, i pa shantazhushëm, një njeri që ka bërë burg në kohën e Serbisë, qendrestar në idetë e tij, me një autoritet dhe mbështetje shumë të madhe në elektoratin e tij. Shkon në zgjedhje dhe i fiton. Problemi është, a ka mundësi ndaj them, jemi të pa qartë se çfarë luhet dhe për çfarë negociohet dhe për çfarë flitet. A ka mundësi që të gjendet një emes me artë që dhe ai asociacioni famshëm të bëhet, por pa cënuar bosnjëzimin e Kosovës dhe një të ardhme çka
pretendon fort këtë. Këtë thotë edhe ai. Për këtë ne nuk jemi të qartë. Pra, për këtë nuk jemi të qartë. Por, mënyra se si ai reagon ndaj kërkesave që pikërisht ditën e sotme, ai nxjerr ministrin e jashtëm të thotë që ne tani do të ulemi të mendojmë dhe të hartojmë diçka për këtë gjë, është nuk është diplomatike. Është fyese automatikisht. Është politikë radikale, ta them. Është një politikë e një linje, një agjende personale dhe jo një agjende për çfarë kemi rënë dakord të gjithë. Antarësimi i Kosovës në Kije është shumë i rëndësishëm. Nuk është një gjë që të themi që është kotë ose është një organizëm që dhe po mos jetë punë e madhe. Është shumë i rëndësishëm për Kosovën. Antarësimi në Këshillin e Evropës. Është shumë i rëndësishëm përballë disa vendeve sepse ajo futet në Këshillin e Evropës me vende që nuk e njohin. Pra, de facto Greqia dhe të gjitha këto vende de facto po e njohin prezencën e këtij shteti dhe do jetë çështje kohe që ta njohin dhe me firmat e tyre. Pra, këto janë hapa që ambasadori diti shpjegoi shumë herë më mirë. Por këto lëvizje të kurtit tani na bëjnë të mendojmë që çfarë po ndodh me të, vërtet është Kosova në plan të parë apo jo? Sepse po negocion në sekond të fundit jo me agenda të përputhura dhe të parashikuara me ndërkombëtarët me cilët ka ecur deri tani. Okay, kjo ka devijuar rrugës. Ka devijuar rrugës. Reagimi pastaj presidentes Osmani tregon që ndërkombëtarët janë tërësisht kundër dhe nuk e dim se sa do të ndikoj kjo pastaj që të gjithë dhe përsëri. Neshë dhe më pashk kreshniku që kishë me mua, do bëhet si shtë thonë atë ndërkombëtarët tuaj, Mënyra që me veprime në kohën e fundit për të paraqitur asociacionin, ata duhet ta zgjidhin më përpara këtë çështje. Por a ka drejt Kurti dhe qeveria e tij që të luajnë në një formë të tillë, të fortë? Po sigurisht ka drejt, sepse po shikon që ka qenë gjithmonë pjesa ku Perëndimi ka luajtur Shkopin vetëm për t'i dhënë hapësirë kompromisi Serbisë. Lajmi i fundit që është më skandal. Sa pushka ku negociatori më shtetur e botës. Lajmi i fundit që ky perëndim që duhet mbështetet, në princip edhe ne jemi pjesë e perëndimit e vlerave të tyre, vetëm nga tensioni që bëri Vučić që ju po destabilizoni Ballkanin duke kaluar në asamblenë e përgjithshme të Kombeve të Bashkuar genocidin për neve, këtu tha do të bëhet nami. Dhe i mbushën. I mbushën? Më fal. Po pse duhet ja lejojnë atij? Dhe ky çfarë bën tani? Dhe ky çfarë bën Kurti tani? Edhe pse i bëjnë të rëgjë Vučić me çdo gjë? Edhe lojën atij tani. Edhe ti jo. Logjikën tënde i bie që Kurti po bën lojën e Vučićit se kështu i bie. Sa për ju, profesor, nuk ishte drejtë që mund të ketë një moment tjetër më i keq. Po të vinë forzat tjera pas 4 vjet, ketë drejt. Ketë drejt. Atëre? Po jo gjithmonë perëndimi ka patur në mendje dhe është pjesa jonë, është pragmatiste. Perëndimi. U thash që bota shqiptare, sa e që ka pas perëndimin e kraka fituar. Bota shqiptare, kur është darë, përmënde dhe darjen e që në apsirave të gjitha. Po konferenca e Londrës kush e bëri? Ka mundësi. Po fuqitë të tjera kur e kanë bërë? Ka mundësi ta bëjë. Jo, mos e thuaj perëndimi. Jo, jo. Jan situata të caktuara, ne jemi në rendin liberal. Ka mundësi, po pra. Jemi për të futur që perëndimi të jetë më shumë me Kosovën se sa me Serbinë? Deri tani nuk po e shikoj. A ka mundësi ta bëjë? Në këtë kuptim thosha unë që sa deri tani ka qenë më përpara, ka qenë procesi, ka qenë mos e ka bën gabim në Beograd, në zotë ka mundësi. Po ka mundësi. Deri tani ka zotë. Ore seriozisht e kemi. Po si ka qenë më ka bën bombarduar Beograd në Kurti? Duhet ta krijonim. Unë kam shkruar para 2 vjetësh. Po si nuk çega me Kosovën, më kanë bombarduar Beogradin më zotria, edhe seriozisht e zë vjet. E kanë bombarduar më Beogradin. Ka rrezikuar luftën e tretë botërore, e kuptoni ju për Kosovën. Si nuk paska qenë perëndimi me Kosovën, po çfarë po flasim për atë? Doni me perëndim se po më çmendet i mua. SBA Europë këtë po e shikoj. Ai ishte para 2 vjet
sekretve kurëzuan Kurtin që i thanë do t'ju heqim edhe ushtrinë e NATO-s për interesa, doni ju ishin interesa personale të grenerit. Po ç'a perëndim mos si e Kosovës në raport me detyrimin, me përmbushjen e detyrimeve në sa e raport. Ore, sovranitet i vendit është kryesor, këto dira janë llafe. Mirë, po janë servilizma. Kur të vinë ata në Banjska tie, servilizma, servilizma. Kur të vinë ata në Banjska tie, pastaj mos tuaj të ndryjë NATO dhe KFOR. Jo, pse do të dalë zot. Po ai mbron rendin ndërkombëtar, ligjin ndërkombëtar, ku ka agresione. E di si ka thënë jo ta mbyll. Albrighti, kur ka ardhur, ka vajtur delegacionin shqiptar pas konfliktit në Kosovë. Edhe i thanë jo, ne kemi merak sepse forcat tjera, që ishin lidhur me perëndimin, po bëjnë një lojë shehur me Serbinë. Zoti kryeministër i tha, ne nuk po lëm Kosovën që nuk ka statusin e një shteti, jo, ti lëm shtetet e tjera, se ne ruajmë rendin ndërkombëtar, nuk mund të lejojnë që më i fuqishmi, se kjo është pra autokracia, kjo është diferenca më e madhe, po të bëjnë në botë se Kurti që arrin të marrë maksimin, atëre nuk do të ekzistojë Europa. Në qoftë se Kurti me këtë sjellje arrin të marrë maksimumin nga kjo për këtë, bravo i qoftë. Po bravo, po mirë, dakord. Po deri tani, të lutem, deri tani nuk ka bërë që tjetër vetë se ka zvarritur çështën e Kosovës. Në qoftë se doja dalë se zgjedhjet e parakoshme çfarë janë? Zgjedhjet e parakoshme ose kërcënimi me zgjedhje është për ta zgjatur këtë çështje. Jo për të marrë maksimum. Po ka dhe një manshë tjetër që i bën punën në qoftë se ai me këtë sjellje i arrin të marrë maksimum në bravo në qoftë atë autokratinë e Tiranës. Në qoftë se me këtë sjellje që bën atë do të realizojë pending, do të realizojë Europën e Bashkuar, Francë, Gjermani, se nuk është i vetëm Kurti, duhet ta kemi parasysh. Ka shitur interesa ky. Se ky po është i vetëm pushtetin e tij. Pse është i vetëm? Se është i vetëm. Të lutem ta dëgjojmë dhe kash dikut. Ta anashkalojnë Kosovën, të bëjnë siç pretendon Rama, do të bëjmë, do të cielim në Ballkan atë marrëveshjen e famshme Francë-Gjermani, domethënë midis Tiranës dhe Beogradit edhe Kosovën ta sakrifikoj. Po plani tyre kështu ishte, ma ndryshe ka gabimet e veta që nuk i jep dorën atij. Krishnik, Krishnik, dalë ta gjejmë të lutem se ka kohë që po pret. Po i jep dorën në kuptimin e thash, në kuptimin metaforik. Sot është e njëjtë Erla. Po. Edhe kemi aktualisht kemi një shikueshmëri shumë të lartë dhe shumë mbështetës ta Albin Kurtit si kryeministër i Kosovës janë duke na ndjekur. Po. Dhe ne kemi detyrimin që ta qartësojmë sa më shumë pozicionin dhe debat. Tani, unë duat të them dy momente kyçe të cilat janë shumë të rëndësishme. Të lutem, të lutem, se dëgjohet interferohet dhe nuk arrit ta. Këtu ne nuk po debatojmë nëse Albin Kurti po bën mirë apo po bën keq që nuk firmos asociacion. Po ti na futën këtë debat. Unë nuk jam nga ata të cilët pretendoj që Albin Kurti duhet ta firmosi asociacionin. Unë jam nga ata që them që asociacioni do të jetë një gozh në të ardhmen e Kosovës. Por problemi të dashur dëgjues për Albin Kurtin nuk është që nuk po firmos asociacionin. Është që po i thot po perëndimit për asociacionin dhe po aktivistëve vetë i thot jo. Pra ndërkombëtarve i thot po. Dhe Kosovës i thot jo. Po ju ka thënë me kusht. Ai këtë po themi, dakor. I ka thënë me kusht, të marrë njërje. Sa fillova, të lutem. Po, dini të lutem ju dëgjova, të lutem. Dakor. Tani, problemi i Albinit është që nuk thot as po, as jo, por thot pjo. Sot thot po, nesër thot jo. Dhe koha, të më falni për shkak të efektit. Po, po, e vërtet. Dhe koha është në disfavor, është në disfavor të Kosovës dhe jo të Serbisë. Nëse Albin Kurti shtyn në kohë, hama ta shty dhe ca, hama, do më thënë, ne po të regojmë që nuk jemi serios me ndërkombëtarët. Ne po të regojmë që nuk jemi partner të denjë për ndërkombëtarët. Ne po të regojmë që nuk nxjerrim përfaqësues legjitim dhe mirënjohës me ndërkombëtarët. Ne po tregojmë që nuk e gëzojmë dot, nuk e fitojmë dot besimin e ndërkombëtarëve, sepse çfarë do të thotë mirënjohës me kalimin e neshës, se është ofenduese. Si për çfarë po vetëm ta mbaroj se më ndërprisje, edhe këtë do ta jap shpjegimin, edhe për mirënjohjen.
sepse krijuesi dhe themelues i shtetit Kosovës nuk është Albini, po është departamenti i shtetit, është qeveria amerikane, është qeveria britanike, qeveria gjermane, ata të cilët këy i gënjen dhe i mashtron. I thot po dhe të nesme bën jo. Ë, dhe nxjerr bllok të gjithë. Dhe koha është min me sahat për integritetin dhe rendin kushtetuf Kosovës. E dini pse? Se konflikti nuk është në Serbi. Konflikti është në Kosovë, është në veriun e Kosovës. Dhe në qëmë se do ndryshojnë zjedhjet në Amerikë, dhe do vi Trumpi. Dhe në qëmë se do ndryshojnë Parlamenti Europian, dhe do vinë euroskeptikët, do vinë ekstremit djathë apo i majtë në Europë. Atëherë do ndryshojnë dhe qasja. A i projekti Franco-Gjerman do ju duke këllule, sepse mund kaloj, nëse kyrë zonë projektin asosacionit, mund kemi një Europë tjetër politike, që mund të kërkoj autonomi për veriun e Kosovës. Dhe është i aftë pastaj Albin Kurti me ato forcat policore të përballoj gjithë ndërkombëtarët serbin ushtarakisht që të ndali autonomin e serbëve në Kosovë, nëse do kemi një projekt të një Europe më të keqe se kjo e sotmja dhe një qeveri amerikane me një qasje tjetër nga Kosovës. Prandaj Albin Kurti duhet jetë më i përgjeshëm. Në qoftë se i thuat po aleatëve të cilët krijuan Kosovën, duhet firmosur. Ose thua jo, tregu sovranis, tregu i ndershëm si me aktivistët, si dhe me Perëndimin, dhe mbyllet kjo histori, themi që ai ishte heroi i Kosovës, nuk firmosi asociacion dhe qëndron me nder. Po pse okay, edhe po dhe jo, këtë nuk arrit ta kuptoj. Mirë, Kreshnik, përpara se zot Dimanjani, un kam një gjë. E para një herë edhe që kjo. Që ta mbyllim të pjesa? Po, edhe kjo është e turpshme. Ata ndihmuan për të, pandaj ishte sui generis, por ne të edhin poshtë gjithë dëshirën e popullit të pushtuar nga sërbët. Tur për kë? Tur për Amerikanët? Jo, them, të edhin për ne që e thua që se kanë bërë, që Kosova nuk ju përketë dhe nuk kanë luftuar për Kosovën shqiptarët? Jo, nuk thash ato unë. Edhe kanë bërë qeverit e uaja? Krijues. Po ata mbrojtën veten e tyre, mos e mbrojtën ti, i ke lexuar deklaratat apo jo? Po ne ata mbrojtën rendin ndërkombëtar nga një genocid i dytë. Kjo ishte. Kemi luftuar 1000 vjet se kemi fituar pavarësinë. Po prandaj e bëm atë, luftuan genocidin edhe ishte sui generis. Sepse drejta e popullit për vetë dozi ishte kryesore, por çdo më thën ky Selvin Lagma. E ka bërë ata dhe duhet na bëjnë. Ora po dali një i marr. Jo, ti vetë ke. Ky thon, po vi Trump, ti thon, që un nuk e them. Se kam rezerva dhe nuk bëj paragjykime, vetëm një gjigant këtu, Edi Rama mund parashikoj që Trumpi është shumë se ajë tje. Por, unë nuk them asnjë gjë kundër individve, por ta kanë të drejtën e ruajtjes së sovranitetit tyre dhe nuk është peshqesh nga tuajt. I kanë ndihmuar, kanë ndihmuar veten e tyre, po jo gjithmonë tani ne mos mbrojmë sovranitetin se duan të japin. Ne shoqërisht një pyetje fundit kam për Mirelën, që ta mbyllim të pjesën e Kosovës edhe të Albin Kurtit. Apo rrezikon vërtet Kosova antarësimin me KE, apo është e gjitha kjo në vazhdon e presionit të vazhdueshëm të ndërkombëtarëve për asociacionin? Shikoj, dëshira e ndërkombëtarëve është për ta futur Kosovën në KE, sepse ishte Dora Bakojanis, vendi së cilës nuk e njeh Kosovën, që bëri një raport jashtëzakonisht shumë të mirë, të kopësitur dhe të qepur kaq mirë nga pikpamja politike për Kosovën, pro Kosovës. Pra do të thotë që forcat pozitive që janë pro perëndimore, pro Kosovës, tashmë është një moment që e duan Kosovën atje, sepse ne nuk e dim se çfarë ndodh me konfigurimet e mëvonshme politike. Evropa ka probleme me veten, të ratifikoj një gjë do duhet kalojë nëpër parlamentet e shteteve, pastaj kalohet, pra do kohë fizike që mund të sjellë dhe forca të tjera që nuk e duan këtë gjë dhe mund të jenë bllokuese. Koha për momentin është në favor. Era po fryn me velat tona, po të na dalë era kundër, ne nuk e dim se sa mbajmë. E thënë më shqip edhe në mënyrë më metaforike kjo. Ta. Nëse Albin Kurti është i bindur që ja del i vetëm për ballë erës, unë këtë gjë, sa do ta duam perëndit në Olimp, kam frikë se nuk ndodh. Për vetë rrethanat që ka, nëse e vetmja garanci që ai ka janë zgjedhjet kosovarë që e votojnë, dhe kjo është e vërtet, dhe unë përsëri e them që ai nesër ty në zgjedhje, nesër fiton, por nëse ai ka vetëm këtë armë dhe këtë armë e shpërdoron,
do të ishte fatale për Kosovën. Për Kosovën, se ai sot është, nesër s'është. Kosova mbetet aty me gjithë problematikat që i lën njerëzit që vinë në krye her pas here. Vinë në krye. Okej, me këtë mesazh po e mbyll këtë pjesë të parë, shkojmë reklama, rikthehemi në pjesë dytë me çështje të tjera.
Jemi rikthyer në studio. Kryeministri Rama gjatë samitit në Malin e Zi është përgjigjur disa pyetje, pyetjeve të bëra nga gazetarët pas samitit ku ka folur për punën e SPAK, si dhe është përgjigjur për autobuzat me antar të Partisë Socialiste të cilët ishin nisur enkas nga Shqipëria për të marrë pjesë në atë takim. I ndjekim pak se çfarë ka thënë. Si mundemi ne dhe si mundem unë që të kemi një synim t'il, kur faktikisht isha unë me Partinë Socialiste që i dham jetë SPAK-ut dhe që i japim sot në mbështetjen pa ekuivok dhe deri më sot nuk di të kemi hapur në njërë gojen për të komentuar vërmëtarin e SPAK-ut edhe pse si çdo vërmëtari tjetër e çdo institucioni tjetër ka problemet e vetë. Pa vetëmja gjë që më vjen keq është gjithë përpjekja absurde për ta projektuar në sy të atyre që duan të besojnë çdo lloj marrëzie, po jo të vërtetën për arsye politike, atë valle kuqezi do thosha në zemër të Athinës, si një takim të bërë me autobus të administratës. Dhe bjen keq, sepse fyen, lëndohet, digniteti, lëndohet sedra dhe zëmra e të gjithë atyre që kishin ardhur atje. Pra Rama tha, Iliazaj, kushdo që thot që këto autobuz erdhen nga Shqipëria, fyen dhe cënon dignitetin. Shiko, Erla, sepse ajo ishte një valle kuqezi, tha Rama, a është bindës ai në këtë përgjigje? Mua kjo nuk me intereson fare si çështje drejtë, në çka kuptimi. Nuk besoj unë që ndonjë kryeministër shqiptar, kushdo që ofta i Rama, Berisha, po këtë unë, ka ndonjë problem të mbledhi 4.000 veta apo 5.000 veta në një vend ku jetojnë 300.000 shqiptarë. Që që nuk ju fare, që ko, shpesh herë opozita bie në, nuk dies nga qëfar këndi ta kritikoj Rama, fatë keqësisht. Do më thënë që të meresh avajtën njërës nga Shqipëria në Athinë, gjithë kohës, dhe mos të meresh me thelbin e qështjes, mua më duke një bumerang, mua më duke që i jep kapital më shumë Ramës se sa i heqë drejtë me thënë. Okay. Do më thënë, qëfar, cili është thelbi qështjes? Orë kjo vizit, qëfar i thjetë Shqiptarve dhe Shqipërisë në thelbi? Kjo permison kushtet e shqiptarëve atje, i permison marrëdhënit me Greqinë. Është në interes, edhe njërë pra, është në interes të Shqipërisë. Askush nuk i ngriti këto pyetje këto një javë. Të gjithë u morën, u futën në kurthin e Ramës. Sa njerëz vajt në atje, kush u këndua, çfarë u këndua, a ishte bubulina, se më vjen dhe përqeshu nga e që tha ju. A ishte bubulina shqiptare apo jo, ja tregoj vendin Edi Rama grekëve apo jo, ndërkohë që me thelbin e çështjes që kjo vizitë e cila pa tjetër që duhet bërë dhe është e vonuar, në gjykimin tim, sepse këtu vinë politikanët grek, para një javësh ishte kryetari opozitës, ishte në dropull, takoj minoritet, foli njëri fare, më duken takimi normale. Mi, takimi po, po, pra, mesajë pastaj dhe... Do me thënë, një vënd, 500 km largë, më pak akom, ku jetoj 1 milion shqiptarë, dhe ne një vizit të një kryeministri me këtë e quajmë historike, që këtu duhet ishin takimet e politikanëve që janë me komunitetin shqiptar në Greqi, që është kaq afër dhe kaq shumë, duhet ishin të shpeshta, mos i problem. Unë gjykoj këtë analizë se bëri kush. Histori... Po shpesh herë komunikimi. Historike i quajti një pjesë po, Iliazaj, se ka dhe një pjesë tjetër që thon çaj historike. Se Doli Rama bëri sikur i ka përmirësuar ai kushtet e emigrantëve atje. Sa ata ja kanë dalë vet aty. Një takim historik, unë e quaj kryeministrin problemet, zgjidh çështjen e luftës, zgjidh çështjen e çamërisë, zgjidh ku diun kushtet dhe liritë dhe drejtat të emigrantëve. Po, zgjidh çështjen e bisedimesh, jo me duke ja bërtitur emigrantët në komitetin e mitin. Se u bën një koncert, se u bën një koncert me kryeministrin, pa është një gjë normale. Madje unë mendoj që atë takim e faktorizoi vetë media dhe politika greke një. Duke me deklaratat që i parapriu, me sulmet që i bën Ramës e ku diun, se do për mua do ishte një takim normal. Është një takim në kuadër të fushatës elektorale që ka ndërmarrë Rama. Qofse ne nuk e kuptojmë këtë, s'kemi kuptuar thelbin. Këtu merrim me avajtën, po edhe po nëse ka mbajtur. Pra po i fryn në këtë nacionalizmit politiko folklorik. Po sigurisht pra, sigurisht. Ky është thelbi i fushatës. A fitojmë gjën nga kjo? E bën dikush këtë analizë nëpër studio? Ne merremi
Jo, po Rama bëri këtë fjalim, Rama atje përmendi ku diun arritjet e shqiptarëve në Greqi, thua se janë arritjet e qeverisë shqiptare. Pikërisht, pra, ja kanë dalë vet atje. Po këtë tjetër që kanë. Domethënë lexova një orë fjalim nga ana emocionale, okay, për këdhelt e sedrën e migrantëve, dakord, shumë në rregull ishte, po nuk dëgjova ndonjë merit të qeverisë shqiptare për ata emigrantë atje. Nuk dëgjova ndonjë gjë se çfarë ka bërë qeveria, drejt me thënë. Pra atë takim unë e gjykoj as të paduhur, as të ndonjë mbivlerësimi se çfarë. Historik siç e quajnë një pjesë. Pra, okay. Nesho. Po, sigurisht. Pak në kursin e Ramës, thotë Iliazën që u morët me këto autobuzë. Ju shikoni ne. Ne si opozit i thamë të gjitha, duke filluar që nga qëllimi, bëm një analizë të saj. Ngeci të kjo e autobuzve, jo, me thënë të drejtën, ha? Jo, ka të drejtën. Ngeli për arsye, sepse vetë mekanizmi dhe ngjarja në Athinë ishte për t'i bërë presion. Por Rama ra viktim e politikës greke, me cilën kërkon të luante, duke i thënë që unë mund të manipuloj dhe ata më ndjekin mua interesat e 500.000 shqiptarve që janë integruar atje, dhe këtë, thotë, këta janë njerëzit që mund prishin ekuilibrat në Greqi. Prandaj dhe Bakojani si dha përgjigje që qytetarët shqiptar të Greqis, më tepër na dëgjojnë ne, janë të lidhur me interesat se sa ty. Do më thëmë, përgjigja ishte direkte se ky ishte qëllimi. Dhe ky dështoj që me vizitën, kur Mitsotakis si edhe opozita greke thanë nuk e duam këtë presion, u bëm bashk, ai atëre ishte ose nuk duhet vinte, ose mitingu do ta bënte vetë për hir të retorikës ti të kënaqe këtu, dhe mori dhe përgatiti 6-7.000 veta që u pranuan si nga kryetarët e bashkisë të Librazhdit, të Tepelenës, e të gjitha të cilët mbureshin që ata kishin vajtur vizituar. Do me thënë, ne flasim për atë që shitet, dhe ky ishte pjesa, do me thënë që opozita mendonte që me këtë popull nuk mund të luhet gjithmonë, si nuk mund të luhet as me interesat e diasporës patriotike që kemi neve. Tani, përveç kësaj, unë mendoj e duhet të them edhe një gjë që shumë e rëndësishme. E gjithë retorika e Ramës nuk ishte përmbajtje. Duhet të them një element nga njerëzit që ka negociuar të delegacionet e Ramës në Mekociasin edhe marveshjen me grekët. Rama ka vajtur dhe ju ka thënë, unë dua një marveshje më të mirë se ajo që ka bërë Berisha për detin, që dalë para shqiptarve se unë e kam quar gjukatën kushtetuese. Dhe grekët edhe Kocias, delegacionet greki ka thënë, një nga kompensimet që e mbajnë ata, ligjin më absurd, më idiot, doje ligjë luftës, doja u heqë këta, doja u japin. Jo, ata e kishin bërë. Dhe këta, por i vunë disa kushte tjera, që a i përmëndi, por nuk përmëndi emrin. Si që ishte qështja qame, si që ishin gjërat e tjera, dhe pasaj që ndomi, po ta mbani mend se ju jeni gazetarë të shquar, dollën, ministri jashtëm shqiptare, dhe tha, ne nga një shport që i kishim gjitha, që me qafët me gjitha tjetë, do e bëjmë me tre shport, a tha, se kjo është me e mirë. Në mbush, e mbani mend të idejnë e këture? Tani, a është e drejtë të talesh me shqiptarët për gjitha këto gjëra, si kur ky është një eroj madh? Po ky e bën për interesat e tij dhe kush ishin interesat? E unë jam dakord me profesorin që ne duhet mirë më thel. Por interesat e tij është A. Gjendja skandaloze e një korrupsioni që skizofrenik, galopant. Edhe do t'i fshehin me këto nacionalizma, folklorizma, do të bëj kongresin, do të bëj të shpëtojt, duket sikur është ai njeriu i madh që miret që nga drejtësia që do të bëj baba i kombit çdo gjë. Okay. Toj kanë interesat e ti për të ruajtur pushtetin personal. Kreshnik, valle kuqezi, ja, Manjan, se të ty do vi, po valle kuqezi ta mori dhe sloganin në Rama. Shiko, Erlan, në përgjithësi takimi i Ramës në Athinë, ka një problem i të cilin sot asnjë nga palët. Jo, mos ju riktheja saj, po edhe komento pak përgjigjen që dha sot. Kush ta saj? Po pra po, aty do dalim. E, të autobuzët, ke ajo që tha Rama. Të katë, shiko. Tani, Rama kërkon që tjetë violin e parë, valtar i parë, tibiri tupanit i pari, tjetë kompozitori, tjetë regjizori, dhe kësh problemi që askush nuk e ka analizuar faktin që pse stonoj mitingu i Ramës në Athinë.
Mitingu i Ramës në Afinë nuk ishte problem se mori 4000 veta me autobus. Pse? Sepse grekët kanë sjellë me autobusa 34 vjet. Grek me pasaporta i kanë sjellë të bëjnë mitingje në jug të Shqipërisë. Sepse grekët 34 vjet kanë bërë mitingje bardhë dhe blu në Himar, në Kolçyr, në Saran, Gjirokastër, dhe këta që ankohen sot për autobuzat e Edi Ramës nuk kanë fol 34 vjet pse Greqia sjell autobuza me grek në jug të Shqipërisë. Dhe prandaj Rama i ka një të drejtë morale që u thot stop, se s'është ky problemi. Problemi i Ramës është një gjë që nuk mundet kryeministri i vendit tjetë ministër, kryetar bashkije, nacionalist, demokrat, liberal, gjitha t'i bëjë një njeri. Ha? Shiko sa bukur luajnë grekët. Një herë qoj një kryetar bashkije, të bëjë miting në Himarë. Një herë qoj një deputet, një herë qoj një ministër. Shiko sa bukur luajnë serbët. Doli Aleksandr Vulin, sot tha Shqipërinë e Madhe e pengon Serbia. Nuk doli Vučići, ta thot. Pra, këta kanë orkestra, këta kanë simfoni. Grekët, serbët, fqinjët tanë, diplomacia perëndimore apo lindore. Në Shqipërinë ka gjithmonë një violin. Kshu bonin ata që ishin, kshu bën ky që është. Pra, është one man show. Pse? Po se s'prodhon politikë, mora, as kush të Partia Socialiste. Prodhon vetëm ky. Ky prodhon tekstin, ky prodhon skenarin, ky prodhon muzikën. Të tjerët janë kop, të tjerët janë kori, të cilët vetëm korri nuk janë. Që duar trokasin, kupton? Pra nuk mund ta imagjinonte Rama që të shkojë një kryetar bashkie, të shkojë Erjon Velia për shkak, homologu nga Tirana shkon Afin të bënte mitingun. Se s'mund lejonte që popularitetin kot po themi ta merrte Erjoni, a ta merrte Belinda apo ta merrte një politikan tjetër dhe të bëjë karizmatik që t'i afrojë gjithaj popularitet. Pse? Se ka një gjë, mor, në gjithë botën ka lëvizje nacionaliste, patriotike, po këto funksionojnë në përmjet fraksioneve, në përmjet zërave tjerë. Ti që je kryetari shtetit, ti nuk mund t'i bësh gjitha. Se ti pastaj fut shtetin konflikt, fut rajonin konflikt, okay. Fut probleme shumë të mëdhaja. Këshu janë si gjithë liderët të autokratë, dhe ky është problemi thelpsor. Asnjë nuk linë pyetje, Partia Socialiste, po. Po pse më la, po Rama është kryeministri i vendit, ka aq halle Shqipëria, ka aq probleme, ka aq shumë zhvillime të vrrushme ekonomike, sa e do kryeministrin aty në Tiranë, more, është gjithë ajo Parti Socialiste, më, këta thonë kemi 200.000 veta. Po letë shkojnë më tjerë të bëjnë këto mitingje në për diasporë, pse duhet shkoj si kryetar partije dhe si kryeministër njëkohësisht. Pra, duhet ketë mekanizmat të tjerë edhe për të shfaqur si nacionalist, edhe si demokrat, edhe si liberal, edhe si... Pra, kjo ishte problemi bazë, do më thënë që edhe shfaqja e parë, sepse shqiptarët në Greqi kanë pasur nevojë për një moral, për një support. Ajo sallë atje, nuk ka rëndësi me kë është mbushur, po e zëmë sigur është mbushur vetëm me emigrant nga Greqia. Ata s'kanë dalë për Edi Rama. Ata kanë dalë si një lloj reakcioni kundër diskriminimit grek. Ata kanë dalë aty për të ndjerë një herë shqiptar politikisht. Sepse në një farë mënyrë kanë ndjerë një diskriminimi racial të cilën nuk e ndjenë në gjithë Evropën si që kanë ndjerë ata. A i është komuniteti më i humbur, më i pa integruar në gjithë perëndim. Në gjithë vendet e BE-s, komuniteti më i pa integruar, ndonëse kanë 34 vjetë që kanë një, absolutisht, atyre ju kanë ngelë sahati së kur janë 92. Në tërësia, se nuk dua të ofendoj, po pa fajin e tyre. Mos harrojmë, kanë gjënë vite të frikshme. Shkoje me emrin Kreshnik, ktheheshe me Nikolaq, të ndryshonin emrin, të ndryshonin fe, të ndryshonin çdo gjë. Dhe më dhënë, atje të denigronin. Dhe a i të bim, unë bojë dhe me 100.000 veta dhe zdilin për Edi Rama. Nuk që e nevojshme të shkonde vetë kërë ministri. Mund të shkonin edhe lider tjerë, politikan tjerë dhe ta organizonin. Pra, nuk rinë e zonë atë atje. Mirë, mirë. Ata e më bërë qytetarë, janë integruar. Absolutisht, është brezi dytë e migrantëve, që është një brez fantastik, që është një bashkë qytetarë,
me shtetet ku jetojnë. Po kjo është temë tjetër, po diskutojmë tjetër. Dhe duhet një respekt i jashtëzakonshëm për ata emigrantët e 92-shit që u kanë mbetur ora 92-shit kujdes. Me respekt, po, po jam me shumë respekt. Unë di shumë mirë që s'doja të thoj atë që the. Dhe të ndryshojnë emrin është respekt. Dhe po e marr të mirëqen që s'doja të thoj atë që the, sepse kanë ikur vërtet kanë ndryshuar emrin nga Kreshnik në Nikollaq. Po pra po. Për mirë të fëmijëve të tyre se ky vend nuk ju jep asgjë. Atë thash, atë thash. Ndaj respekt për ata njerëz që kanë lënë profesionet, kanë lënë karrierat e tyre të ngritura këtu, kanë mbajtur e kanë nisur në zero, sepse na ndjekin. Na ndjekin dhe dua të të mbroj ty që po e them këtë. Po pra po. Më kupton? Respekti më i madh për brezin e parë të humbur të emigrantëve dhe për fëmijët e tyre që janë njësoj si gjithë tjerët. Pastaj unë do flas për Ramën dhe për Greqin, por më që e kërkoj Manjani fjalën. Jo, nuk do të them me që kisha rradhën, se s'kisha. Po jo, jo, patjetër, patjetër. Po tentoj ta, domethënë të bie dakord me këtë këndvështrim të Kreshnikut. Është interesant, fakt, është një këndvështrim krejt tjetër. Ashtu duhet të ishte. Detyrat ndahen. Sepse kur kryeministri futet tek skalioni i patriotizmit, sigurisht merr damkën e maskarajit. Se kam thënë unë këtë, ka thënë diku. Si streha e fundit. Streha e fundit e maskarimit është patriotizmi apo jo? Kështu që në këtë pikë, po, jam plotësisht dakord me këtë. Por, pse u morë opinioni me këtë, me vajtjen e autobuzave, si ishim të autobuzat? Në fakt, unë besoj që ata që janë marë me organizimin e kësaj gjëje, u ka plasë shpirti. Pse? Në qëptim? Po dolen gjithë, ma, nuk, dolen të gjithë, pa përjashtim të gjithë në selfie, për të reguar që erdhëm në shefi e plotësuam normën. Dolën aty. I kanë Facebook gjithë kryetar bashkie. Çfarë do kryetari i bashkisë Lezhës atje për shkak? Fjala vjen. Çfarë lidhje ka? Sa është si bashkisë kufitar? Po shoh aty mikun tim Vangjel Tavo, po ja shoh çik fytyrën. Çfarë do atje? Perfekt. Është perfekt, po kujt perfekti Janinës është? Apo i Athinës? Po tërmeti. Po tani e kupton, kjo është një gjë. Ata e kanë bërë këtë gjë për të dëshmuar që ne e bëm punën tonë. Ëh, përveç atë ai korbi tjetër ai nga Firi që u zon kështu në flagrancë. Kjo gjë ka ndodhur, dakord, a është bërë mirë, a është bërë keq, unë jam plotësisht dakord. Por sentenca që unë besoj fort është kjo. As shqiptarët dhe as grekët, po themi minoriteti që jeton në Shqipëri, nuk fitojnë asgjë në rast se qeveritë tona nuk flasin, nuk komunikojnë. Fitojnë zero. Me drejtë. Fitojnë atë tantamin e asaj luftës politike që ajde o bura sa i bukur udhëheci on, sa i madh udhëheci on, respektiv, por asgjë më shumë se sa kaq. Se duhet me qenë peshk nga trut, që të kuptosh, që të besosh që të ky mitingu ku që zi vallja, ku që zi u zgjidhen pensionet. Si zgjidhen pensionet? Na thot dikush këtë. Si u zgjidh çështja Çarma, pa e përmendur emrin në qira fjala? Su përmend fare çamëri. Mos e përmend fare më fare, më çon si ka. Po pra. Si zgjidhet ajo çamëri me në tekst. Si zgjidhet ligji i luftës duke dalë duke shpall luftë atje që nuk shkojnë ata. Jan istëllëqje. Ashtu siç as komuniteti minoritar grek në Shqipëri nuk fiton asgjë nëse Mitsotakisi vjen prapë në mar, e kupton? Dhe nuk bisedon me qeverinë e Shqipërisë. Çfarë fitojnë ata asgjë? Zero fitojnë. Fillojnë, tregojnë i natët e njëri tjetëri. Pra nuk, ne nuk kemi harë nga kjo gjë. Aqë për tepër në vëndë fëqinjë. Vëndët fëqinjë kanë me detyrim për caktim. Biseden. Mund mos mere zhvesh, mas. Së është të thonë të mere zhvesh. Okay. Po kjo është e vërtetë. Thani, si mund të besojnë lodin e krokodilit? Të Ramës. Të Ramës, pra, të Ramës. Që me deme ku dhim se emigranti i 92-shit apo i 93-shit, për drurin që ka marrë në kuris, kur, me patrupësin më të madhe, autori i operacioneve fshesa, Mitsotakis i parë, i bëri boostin atë. Po ka fytyrë kjo? A ka fytyrë ta bëj këtë gjë? Një njeri që ka... Hipokrizi. Hipokrizi, jo, hipokrizi, zhurmë, zhullë. Hipokrizi është fjale bukur. Hipokriti është fjale bukur, është filozofi brënda hipokrizia. Kjo është zhullë. Kjo është të talësh. Kjo është maskarat. Okej. Okay. E gjë e më poshtë që mund t'i bësh, që mund t'i bësh ca njerëzve. Njerëzve popullit tat, e kupton? Që shkosh ti përmendesh dhunën që e ka vujt në kurrizat atje. Ti nderosh atë që e ka shkaktuar me një boost. E ka të shndëruar. Okej.
atë shqiptarin atje. Dhe unë nuk e kam për besoj që bashkëmerremi veshin për patriotizëm joje, mos se un patriotët janë për mua janë idiot. Për mua, si Ylli Manjani. Dhe pra ne them patriotizëm. Se nuk e kemi ne këto. Lokmat e patriotizmit. Patriotizmi është këtu. Ma kemi fake, patriotizëm këtu, fake. Patjetër, është këtu, është këtu. Ne s'bëjmë vendin tonë, çfarë mua bëti bëjmë. Okej, okej. Ne s'bëjmë vendin tonë. Ne urrejmë shtetin tonë. Ne vritemi që pse e amerikan ti, pse e kinez ti tjetri. Disa njerëz kanë hyrë në burg e janë vrarë, pse kanë qenë me Rushovin, kanë qenë pastaj ishin me Titun, pastaj u bën me Rushovin, pastaj me atë kinezin. Tashi ka ardhur Amerika, tashi po ti e shus të fusin mrena, e kupton? Është e bën me këtë gjë më. Ne patriotat. Ne patriotat që edhe kemi ra për atë dhëon, faqen e zezë. Trapin, okay. Kemi ra për atë dhëon. Ja, po jemi të këtë në vërtetë tani. Dakor, se du t'i themin sa gjëra është. Do ta ruajmë gjithsesi. Çfarë të ruajmë? Mos themi të vërtetën? Kjo pra është, kjo është gjithë historia e kësaj pune. Pra ne duhet të marrim gjëra siç janë. Pra, çiti ve ka pak atë që mos me qenë se e shoh që do të nuk jo, jo, jo. Nuk them fjalë piste apo. Po më kusht shmene, s'më më folu. Po se në këtë orë ke, dakor. Po jo, nuk është ora pinit tani, se është jo kako. Tani dua të them edhe një herë. Pra po e përsëris sepse është shumë e rëndësishme kjo gjë. Edhe e besoj sinqerisht këtë gjë. Nuk fitojmë asgjë. As grekët, as shqiptarët, në qoftë se Edi Rama dhe Mitsotakis si sotëm nuk bisedojnë. Duhet bisedojnë më, pa tjetër, bisedojnë për çdo gjë. Tulën tryes, pra, të zgjidhin aty të gjitha. Po jemi jo në telefon, me... nuk është të thonë, bisedojnë më njëri ju. Biseda është ajo që e zgjidh problemin. Ose edhe nuk e zgjidh, po të paktën smerrëm i vesh, po nuk është, domethënë, mitingu të bëjmë, nuk ne kemi diskutuar këtë punën e mitingut. Diskutuam edhe ato të opozitës si erdhi. Këtu kemi qenë javën që shkoi. Po, Sirizës, po. Le të shkojnë të vinë më, për mua s'ka asnjë problem. Un jam nga ata që nuk jetoj me sistemin Teams, kush hyn e kush del në Shqipëri, që ti quaj turista. E kupton? Se kemi edhe këtë hallin tjetër. Kështu që në këtë pikë, absolutisht, vendi është i lirë, lëvizja është e lirë, shqiptarët lëvizin sot për fat mirë, dhe nuk është ky problemi. Por, ç'a zgjidhin? Realisht ç'a zgjidhin? Dhe bie dakord me Iliasin, ç'a zgjidhin? Zero. Jo, edhe mund të kemi të zgjidhim ndonjë gjë, pa hajtë ta diskutojmë se jemi marrë me. Jo, kemi zgjidhur, kemi zgjidhur, një gjë e kemi zgjidhur. Jo, dakord. Edhe mund të kemi ndonjë gjë pozitive në këtë drejtim, po Rama vetë si diskutojmë si person, se duhet i themi ca gjëra. Rama vetë si person po më ka fituar ca pikë. Realisht. Jo, më si person nuk është si person, po ka prishur në raport me Greqinë. Jo, si person, në aspektin e marrëdhënieve bilaterale mund të ketë ndonjë gjë pozitive, po të paktën ta diskutojmë në këtë aspekt. Jo, nuk ka ndonjë gjë bilaterale. Kus ke pamje tjetër? Kjo është një manjaçë, jemi të vërtetë. Aty një retorik barazie të Shqipërisë të drejtë të kryeministit me homologun grek kishte, drejt me thënë. Pra Rama pati një retorik ku foli, pra me mesazhet që dha, me tekstet që dha, i dha një mesazh Greqisë. Dëgjoj, zotrin, duhet na konsideroni si fqinj, por si fqinj të barabartë. Po pra po. A do t'ja dali, a do ndodhi kjo? Edhe një herë, të lutem, si retorik po them, si komunikim. Jo, them, tani mos të shikojmë gjërat bardhëzi, unë nuk prirem ti shoh gjërat bardhëzi. Si komunikim publik me homologun e tij grek, qoftë edhe në largësi, aty pati një komunikim, pra një lloj ftese nën tekste po doni ju që Rama i thoshte Mitsotakis që duhet na konsiderosh si fqinj, ne jemi fqinj të punë, po ma fqinj të barabartë. Ishte... Pra, a dhe doja dali, a është kjo mënyra e dur për ta bërë këtë, kjo është tjetër diskutim. Po si komunikim politik, kishte një loj hapje kartash në mënyrë të barabartë. A na sjell mirë apo jo ne, a do jemi të dobët mbas kësaj, apo më të fort mbas kësaj, kjo pasaj është diskutim. Nuk e di si si e përshpejton letrat greke, një lloj shqiptarëve mbaron me këto me këto faqe. Jo, pra dakord. Shumë analizojnë që i tensionon më tema. Pra fiton pik vetë takime të tjera, do jetë në Milano, në Londër, në Gjermani, në Gjermani. Pra nis turin e tij. Autobuzat mund t'i marrë edhe në Itali me charter, por deri në Londër apo në Gjermani nuk do filloj të shkojë marinjerës. Më falë, mire, le vetë ndërrim që në Londër dhe në Gjermani janë emigrantët e Ramës. Atere, në Greqi janë emigrantët e para Ramës, se nuk emigron njeri në 10 vitet e fundit në Greqi. Në 10 vitet e fundit ka nikë në Gjermani dhe Londër. Do t'i ketë të markës të ti, në Gjermani dhe në Angli, ka të markës të ti. Janë emigrantës e Londër, po. Ne du t'i bëjmë një shtesë se emigrantëve që janë të Ramës, ku do që ofshë, të vinë në Shqipëri. Emigrantës ka Gjermani së Ramës. Ja si pasojnë qeverisë Ramë, ata Greqi janë Ti lën vendet ku janë vinë në Shqipëri. Të gjitha u than dhe ne jemi të gjithë dakord që nuk zgjidhen problemet me mitingje, por problemet zgjidhen me takime, duke thënë që unë dua për komunitetin dhe për emigrantët e mi 1 2 3 4, edhe hajde të zgjidhim.
dhe këtu bëhen zgjedhjet e vërteta. Mitingu është një gjë populiste. Do jetë kështu në çdo vend, besoj që ai do shkoj, sepse mos harojmë që është dhe vota e diasporës. Dhe ndoshta bëhet një ndryshim në kodin e zgjedhjeve në sekond të fundit, me artificë, pa artificë juridike, nuk di ta them këtë, sepse por mendoj që ndoshta mund futet dhe vota e diasporës. Në diskutime jam, në fakt. Dhe duke qenë në diskutime, ai e fillon fushatën për të maksimalizuar votën e diasporës. Tani çfarë ndodh? E ka dhe këtë. Çfarë ndodh? Vota e diasporës, vota e diasporës nuk është vota e shqiptarëve të Shqipërisë, sepse vota e diasporës është vota e disa njerëzve që e njohin shumë mirë raportin me shtetin. E njohin shumë mirë raportin me një kryeministër që merr përsipër të bëjë 1 2 3 4 dhe nuk bën asgjë. Pra, diasporën ti e entuziasmon në mitingun, shkon dhe kërcen. Një emigrant emocionohet kur dëgjon Shqip, emocionohet kur shë një stadium plot, i ngrihet zemra peshë, se ka kaluar aq sa për thënë dhe unë kam dinjitetin tim. Por kjo nuk përkthehet në votë, është pragmatik emigranti. Emigranti, sepse ka jetuar në një vend të shteta si një vendi ku është pragmatizmi që të mban në raport me shtetin tënd. Një kryeministri që ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dosje në SPAK, me ministra aktual që hynë dhe dalin, me njerëz shumë të rëndësishëm të tij që kanë probleme. Gjykojnë këto thua? Absolutisht. Absolutisht. Sepse janë mirë, sepse kam një mendim tjetër. Jo, sepse gjithë kjo fryrje e votës, unë mendoj që nëse ai do votoj shumë pak. Jo, unë mendoj. Nuk është se do ketë dyndje këtu. Po pra. Deri tani 18000 janë regjistruar. Të po them që sa do ketë dyndje, nuk është se mezi po presin ata të votojnë. Sa do të ketë këtë, nuk do të jetë prirja e këtyre zgjedhjeve që do të na ndryshojë, sepse ata do të na bëjnë rotacionin apo të sjellin. Sepse përballë nuk ka asnjë opozitë. Do të vinte vota e migrantëve dhe për këtë jam shumë e bindur. Në nëse do të kishte një opozitë simpatike përballë, një gjë simpatike dhe bindse, po patjetër dhe mund të hynte në lojë vota e migrantëve, mund të ishte, por absolutisht ndikuese tani, kështu që ti kshu e shef këtë turin që se do ta bëjë edhe për çështje fushatë. Tani për ta mbyllur këtë historinë e Ramës me Athinën, mediat kanë raportuar edhe pse në fakt nuk është asgjë e konfirmuar, se do të ketë një vizit të kryeministrit grek Mitsotakis në datën 31 maj në Himar. A do ishte kjo vizit një kthim restoje Iliazaj, si e komenton? Nëse po, ndodhë se zyrtarisht nuk është e konfirmuar. Po në një farë, jam përpjekur edhe të marrë informacion. Po në një farë mënyre ai u ndjej sfiduar. Por në një farë mënyre u ndjej sfiduar. Do të thënë nga retorika e Ramës, nga fjalimi, sigurisht që u ndjej sfiduar. Dhe është një lloj kthimi rreth sfiduar në marrëdhëniet bilaterale. Patjetër, sepse Rama përmendi atje forcën e shqiptarëve, i tha shqiptarëve ju jeni zot të shtëpisë këtu në Greqi, pra i tha ja shtëpia juaj. Kështu që prandaj kur futen marrëdhëniet bilaterale në nota patriotizmi dhe nacionalizmi, pastaj nuk dihet ku se ku shkon, ku përfundon e gjithë. Por Mitsotakis patjetër që është ndjerë i sfiduar në kuptimin diplomatik, politik, në fushat elektorale është atje. Kam përshtypjen sikur mund të interesoj të dyve këtë lloj nacionalizmi. Edhe do ta thoja. Edhe Mitsotakis dhe Ramës. Se mos i bën pak nder Ramës. Po patjetër, po e ndihmon, po e ndihmon nga pak njëri tjetrin. Po ndihmon nga pak njëri tjetrin. Që ta themi tamam siç janë gjë. Pikërisht mund të jetë kështu. Unë them që është në avantaj ai për arsye sepse jo se e them unë, po një analist që kishte bërë Politico, kishte thënë që partia e Mitsotakisit kërkon të mendoj mos që të marri sa më shumë vota, sidomos edhe nga ekstremi djath, dy partit, njëra Viktoria, tjetra që miret me këto, duke luetur kartën e nacionalizmit. Prandaj del ajo teza e profesorit, unë mendoj që ndoshta edhe e kanë lënë një gjë tillë, se Rama, unë jam dakord, jo, mesazhi një minutë. Do shta dhe pa dashje. Po, me gjithë politika asgjë pa dashje. Ata janë në mjeshtra kur të luajnë, se ky është dëshpërimisht, ky kërkon që të heqë veton. Ky s'ka fituar asnjë gjë për politikën shqiptare 12 vjet në pushtet, ky nuk ka sjell asnjë rezultat. Edhe ajo opozita që s'është simpatike, të paktën ka realizuar 1, 2, 3 ose është konkrete dhe demaskon pikërisht korrupsionin dhe mos funksionimin e këtij shteti. Prandaj, ky çfarë rezultati do i thotë shqiptarëve? Se mirë, këto zgjedhje e fundit na i bëri me atë tallavan. Edhe na emocionoi shumë, si në Greqi edhe këtu në Shqipëri, ndiheshim shumë. Po ja pra, akoma se kuptuar si ti bëz zgjedhje. E pra, ky është slogani i fushatës për krenar për Shqipërinë. Ky do jetë në 2025. Ky do jetë edhe rreziki bën në shtëpi. Por unë dua të them një gjë. Do të thënë,
Ky vajti për qëllimin e tij që ky hapen ato kapitujt për Shqipërinë dhe fillojnë me drejtat e njeriut dhe të minoriteteve, që kapitullin e parë. Dhe sipas rregullit që ka vendosur presidenti Macron në veprimtarinë dhe atë procesin, mund të ndërpriten në çdo moment mbyllen negociatat. Nuk ka që të presim deri në fund, marret vendimi kryesor, por ti mund të biesh nga vetua e një shteti edhe gjatë diskutimit të kapitujve dhe ti e mbyll kërkosisht e ngrin atë... Këtë histori. Dëgjo, Manjan, çfarë mund sill të një vizitë e Mitsotakisit në Himar, nëse ndodhë? Nuk kam asgjë të raportuar me datë 31, po zyrtarisht. Nuk kam asgjë tjetër përveç asaj që thash. Çfarë fitojnë grekët e minoritetit këtu? Në rast se Mitsotakisi nuk komunikon me kryeministin e Shqipërisë. Ashtu si shqiptarët në Greqi nuk fitojnë asgjë nëse Edi Rama nuk komunikon me Mitsotakis. Shumë qartë. Tjetër gjë, dialogu është. Por unë do preferoja këtë gjë nga shtetarët tan, politikanët tan. Kur dalin jashtë, sa kjo fjala diaspora është fjalë jo e duhur, fakt. Janë shqiptarë, janë shtetarë. Janë shqiptarë që ndodhin jashtë territorit në ato momente kur bëhen zgjedhjet. Jetojnë jashtë Shqipërisë. Kanë të drejtën e zgjedhjeve të tyre. Por do kisha preferuar këtë gjë, fjala vjen nga Edi Rama që të mbështeste publikisht çdo kandidat shtetas shqiptar ose në origjinë shqiptare që gjendet në listat për eurodeputet në cilën do vend të Europës. Të përshëndesit dhe Fredi Belerin, thua ti. Se dhe shtetas shqiptar. Po, nuk është vetëm Fredi Beleri, më ka shumë shqiptar. Okej, okej, dakor. Në Itali një diu një. Po, po kanë Itali, po jo në Belgji. Në Suedi. Dakor. Ka një ka shqiptar, të cilët janë sot konkurent. Po këtë duhet ta bëj bashkë me opozitën njëherë, jo vetëm vetë. Po një më mirë opozitë. Po pra ja, nëse duan një gjest patriotik mund të jetë ky. Po ne më opozitën pas se ekziston. Jo, po flasim për jo më jo për ta theksuar këtë. Po flasim për kryetarin e qeverisë apo përfaqësuesin zyrtar të Shqipërisë apo jo vetë shqiptarëve kudo që shkon. Kjo do ishte krejt legjitime. Shumë legjitime. Pra pa ndarje politike sepse ndar në përgrupime politike të ndryshme, në gjithë Europën kështu është. Neve nuk humbim asgjë në qoftë se shtetas shqiptar ose shqiptar shqipfolës gjenden në parlamentin evropian të nesër. Përkundrazi. Okej, mirë. Dhe kjo ishte dita, kjo ishte domethënë fushata e kohës. Ë? Dhe ne humbim me kështu muhabete që do bëj kështu me tamtam. Kjo është muhabet. Dakor. Krishnik, ti si e shef këtë vizitë nëse ndodh? Po i kthen Reston Mitsotakis Ramos apo të dy po i shërbejnë nga pak njëri tjetri, siç thotë Iliazaj? Pra po i vjen për kashillëk apo për t'i dhënë një dorë? Thënë më thjesht. Jo, ti shërbesh njëri tjetrit, duhet llogaritur edhe kush është e kundërt apo të mos i shërbesh njëri tjetrit. Që do të thotë nëse opozita greke përfiton apo hum nga kjo gjë. E para, e dyta, mendoj që kryeministri grek do ta përdori, do mundoj të maksimalizoj votat në këtë proces të votimeve europiane për Europarlamentin, por nuk mendoj që do të ketë një ndikim shumë të fortë, sepse ai sa ka fituar dhe ai që ka humbur. Mendoj që ajo që ka ndodhur në Athinë ka qenë më shumë sfidë kundër kryeministrit grek se sa ketë përfituar kryeministri grek. E para. E dyta mendoj që Rama është një llogaritar i jashtëzakonshëm elektoral, i cili mundohet të nxjerrë edhe dhjam nga pleshti, kur i thonë. Po ta vësh re se kalkuluar aq shumë sa maratona ka filluar në Greqi, në kulmin e konfliktit që ishte për Himarën, dhe një konflikti shumë thellë shqiptaro-grek, dhe po e vazhdon në vigjilje të kampionatit evropian. Pra duke shkuar, duke ju afruar datat dhe vendit organizator të kampionatit. Çfarë synon Rama? Po, në Gjermani në ditë ndeshje do të vijë. Do të vijë. Po, pra, në ditën e në Düsseldorf, në Düsseldorf luan, do të organizohet një ditë para ndeshjes me Spanjën. Pa. Dhe Rama kërkon të ridimensionoj profilin e tij politik në disa plane. E para në profilin patriotik. E dyta në profilin e liderit global. E treta
të liderit më me influencë shqiptar, që do të thotë, po ta vëshëre, se të kthehemi te e para, edhe mos dhënja e dorës, Kurtit, duke sot, mos ju quar Albin Kurtit, më shumë se poshtrim dhe Albin Kurtit, është për të treguar raportin i madh i vogël, baba fmi, mësues nxënës, kush gjunjëzohet dhe kush nuk qohet. Pra është figurative shumë, ma besoni këtë gjë. Rama kërkon në gjithë veprimet e tij të marrë një përmas më të madhe sa Albin Kurti. I cili është kryeminist i shtetit dytë. Ta tjera ti ishte... Po një sekund, pra një sekund. O, Gimi, po një sekund, më thonë, së të ndërprema. Mirë, kështu e lexon ai si gjest, ë? Unë kështu po e lexoj, unë nuk po them, nuk po e vlerësoj përkundrazi, unë po them mënyrën, analizën se çfarë niset ai dhe po ta vësh re. Për masat që po merr se gjithë ton votohet Albin Kurti. Po, votohet Albin. Na çove prapë Albin Kurti tani. Po prap, po mi prap. Qëllimi i maratonës së Edi Ramës është që Edi po kërkon të marri për masat e liderit shqiptarve në rajon. Pra, që ka më influencë edhe të shqiptarët e Malit Zi, edhe të shqiptarët e Preshevës, edhe të opozita e Kosovës, okay, edhe pra, të një pjesë në Maqedoni, përveç se lider në Shqipëri, global, por, Kreshnik, por, edhe lider rajonal. Sepse, një sekund, dëgjohet deri në fund, Erla. Pa. Dëgjohet deri në fund. Se kur shkojnë Düsseldorf, nuk do ketë vetëm shqiptarët e Shqipërisaj. Do ke jenë shqiptarët që kanë ardhë për ndeshjen, pra, edhe e ka gjetur data. Sigurisht, pra, dakord. Dhe dalim tek edhe ta analiza e Mirelës. Pa. Që do të thotë, a mirë që mos e shoh ai mund të jetë gati edhe për votën e emigrantëve. Unë mendoj këtë. Sepse unë them që Rama do luaj bllofin në fund. Rama do e çoj projektin në parlament dhe ai si parti do ta votojë. Opozita ka rrezik ta bllokojë sepse në llogaritë që do të bëhen. Do i dali që diaspora voton Rama. Mund të dali. Jo, nuk po them voton Rama dhe njëherë, nuk voton opozitën, mund dali që kjo opozitën parlamentare flasë, ata kanë ndryshuar. Po vetë partitë e reja që po futen. Opozita do marrë riskun. Mund doli që Rama, opozita do marrë riskun. O Kreshnik, po 1 milion nga Kreshniku këto 10 vjet. Këto 1 milion që kanë ndryshuar. Nga kënaqësia për Mitsotaqin, ta mbyllim Mirela me Mitsotaqin se pastaj kam një pyetje për Manjanin dhe Iliazin. Vizita nëse do bëhet vizita e Mitsotaqisit këtu për vetë çfarë përfaqëson në politik zoti Mitsotaqis dhe Greqia nuk besoj se do të jetë një pingpong që erdhe ti po vi un, besoj un. Por edhe nëse do të kështu, nuk më intereson fare kjo pjesë. Më më intereson a do të ngarkohen ata shqiptarët si pasojë e këtij mitingu me qasje më të keqe në kufi, me disa shtrëngesa ligjore që unë kanë që vetë emigrante, por nuk e di pse në Greqi shpiken ca artifica ligjore për të marrë sigurime shëndetësor, leje qëndrimi, duhet të vish të verifikosh, të dorëzosh një mori dokumentash, pra, mos ju vështirësoj dhe më shumë jeta se që kanë ata shqiptarë që vene vinë si pasoj e këtyre dy qëndrimeve si të Ramësit, Mitsotaqisit, në momentin që atyre ju letësoj tjeta, letë vi Mitsotaqisit dhe letë të bëj qëfar të doj, të bëj një miting, konform natyrisht ligjave të shtetit shqiptar, dhe Rama të shkoj dhe të bëj nga një miting në çdo qytet të Greqisë. Po t'ju letësohet tjeta dhe po t'ju zgjidhen problemet atyre. Le t'i bëj. Por, presim dhe shohim se çfarë do të ndodhi. Pra jam më pragmatiste këtu për shqiptarët e Greqisë. Okej, dhe ndërkaq regjia dhe e ka ndruar titullin në ekran. Manjan, ditën e sotme, Olsi Rama, vllai i kryeministrit Rama, ka depozituar një paditë të dytë ndaj Gazmend Bardhit. Apo rikthehet kjo përplasje midis Olsi Ramës dhe Gazmend Bardhit? Dhe çfarë mund të sjellë kjo të re për dosjen Zibrakas? Ti si e shef? Kjo janë lëre taktike për të shkëputur vëmendjen nga thelbi i problemit. Pra, domethënë për ta bërë konfliktin me Gaz Bardhin, për në fakt për të fshehet vërtetën. Kush është e vërteta? Vërteta është që në një njoftim të SPAK-ut, të para një jave, mos gaboj, apo diçka më shumë. Diçka më shumë, pa. U konfirmua që dosja 3-5 si sa kishte numrin e Zibrakas, tashmë është riçelur nga SPAK-u. Ky është fakti dhe kjo është ngjarje, ky është lajmi. Pra zoti Olsi Rama, tashmë, duhet të ketë frikë dosjen me numër 88, jo çfarë thot Gaz Bardhi. Okej. Kjo është e vërteta e kësaj gjëre, thon thjesht. Sigurisht këtu kjo ka një analizë
personash që okay, domthon zoti Olsi Rama nuk është njëri dosido, është vllai i kryeministrit. Nuk është një, domthon në qoftë konfirmohen ato akuza që i ka denoncuar Gazbar dhe që janë në dosje hetimore. Unë mund të them vetëm kaq, unë ti e dini që unë jam kundër arresteve, kundër burgosjes, kam qenë dhe mbetëm, sepse konstitucionin tim profesional mbetet avokatia, unë nuk jam prokuror. Por, ditë ju them këtë gjë, që në burgjet shqiptare, ka personat të para burgosër që kanë bërë shumë më pak se sa Olsi Rama. Dakor? Fakti që Olsi Rama është vllai i kryeministrit, ndoshta, lind dyshimi që ka një trajtim të privilegjuar. Me një dosje të hapur të tillë, me dyshime të rënda të jashtëzakonshme. Dhe të mbahet kështu në këtë gjendje, nuk është një gjë. Pra, zoti Olsi Rama, mendoj unë, si këshill, ja, publike, duhet të shqetësohet për dosjen me numër 88 që ka njoftuar Spaku, që është çel. Se çka thon Gazbardhi, se çdo thon Gazbardhi. Jo, a le të merret, po nuk e shmang dot vëmendjen. Se ata zëm ka thënë ditë në një fjalë më shumë Gazbardhi, çfarë pastaj? Dosja 88 është aty. Dhe e lidhur në kontekstin politik të ngjarjes. Se duhet ta themi edhe këtë. Një javë më parë Edi Rama vajte në parlament dhe tha nuk mbroj askënd. Vetmin person që mbronte ishte djali i vogël, pra as djali në mafia. As vllajin jo. As vllajin jo. Po kush e tha ai, nuk e kush e lexova pak. Deklaratë publike ka. E ka publike, pra s'mbron njerëj. Në mënyrë të përsëritur sot gjatë gjithë daljeve që ka pas në media. Edhe tani më sa pash në ja, se këtu dua të ndalem. Të lexoj pak se çfarë ka thënë tani së fundmi në këtë dalje të fundit që ka bër. Nuk dua ta di fare, ai e zëdhënsi, ai e shoku, ai e tjetri, ai e tjetri. Në këtë pikë nuk ka shok, nuk ka zëdhënës, nuk ka asgjë tjetër, por ka një ndarje të menjëhershme kaq. Iliazaj, çfarë mesazhi është ky, si duhet lexuar? Ti vetë ka pak asaj që nisi. Si ai e shoku nuk e kuptova. Ta lexoj unë prapë, ata përfundoi fjalën. Ka dashur të thotë, por domethënë deklaratat e tij janë të qarta. Edhe këtë që na theti çfarë që na nxorra ti në raport me Spakun që nuk e ndryshon atë gjë, për mua ai e damkosi prap Spakun, vazhdon të damkos Spakun. Me deklaratën që thot kryeministri i vendit që unë dhe Partia Socialiste e bëm këtë gjë, pa. Automatikisht një menje e shëndesh, më thot, "Kjo është i ktimo, e ka bërë ky." Në fakt, faktet janë ashtu, edhe po ta zëm sa është kështu, dhe ky insiston në këtë gjë. Unë e kam bërë. Që do të thot, "Ky edhe ç'bën." Okej. Okay. Pra do të them që në këtë pikë ai ka treguar që nuk ka as nuk mbron as familjarin, as njëri tjetër me përshtim të djalit vogël, as grua nuk e mbron. Okej. Okay. Iliaza, ja ta lexoj edhe një herë. Nuk dua ta di fare, ai e zëdhënsi, ai e shoku, ai e tjetri apo je tjetri, në këtë pikë nuk ka shok, nuk ka zëdhënës, nuk ka asgjë tjetër, por ka një ndarje të menjëhershme. Kaq. Pra, ndarje të menjëhershme për ata që preken nga drejtësia. Dil vetëm, po, për Spakun, po. I pyetur për Spakun është këtu. Kjo është e qartë, kjo është politike e Edi Ramës, për t'i paraprirë çfarëdo lloj gjëje që mund të ndodhë me Spak dhe me pushtetin e tij. E ka vendosur ai, ne nuk mbrojmë asnjëri, kjo është linja e ym. Ti dalin për Zot vet? Jo, i paraprin. I paraprin. I paraprin në kuptimin e timeve të Spakut për atë që do të ndodhë, atë që ka ndodhur, atë që mund të ndodhë më vonë dhe thot, jo vetëm që i paraprin, por thot, ky është vullneti im për të luftuar korrupsion. Pra se e kam përmendur shumë herë, në vend që të jap llogari dhe të mbaj përgjegjësi për korrupsionin, ai lëvdohet me ata që shkojnë në pas hekurave apo etohen sepse thotë është vullneti im ky, ë, i luftës ndaj korrupsionit. Kjo nuk është absolutisht e vërtetë. Nën Rogoz kanë filluar tentakulat të zgjaten dhe të kapin dhe drejtsinë e re, sidomos Spakun, po kërkojnë aleanca politike për të stopuar avancimin e punës së Spakut. Kjo është e qartë tashmë. Për sa i përket çështjes së Olsi Ramës, unë mendoj që paditë dhe kundërpaditë ndihmojnë këtë çështje. Në çu kuptim ndihmojnë? Në kuptimin që ose do vërtetohet një palë ose do vërtetohet pala tjetër. Pra, ose Gazmend Bardhi është një kallëzues i Rema, apo ku diun një shpifës e tjera. Siç e quajnë Olsi Rama. Siç e quajnë Olsi Rama, ose do vërtetohet që Gazmend Bardhi ka dhënë. Po do ta vërtetojë ajo dosja që thotë. Po, pra, në këtë kuptim do vërtetohet. Janë dy gjëra të ndryshme, janë dy gjëra të ndryshme. Teknikisht janë dy gjëra të ndryshme. Në këtë kuptim, mirë, pra mirë. Debati kush ka të drejtë është një gjë. Mirë, në rregull, se që është mohabet kot, mund të ketë drejtë Olsi. Po pra, kjo s'do të thotë që e shpëton nga përgjegjësia penale. Nga përgjegjësia penale. Por e ndihmon thashu, nuk është se e zgjidh. E ndihmon në kuptimin që do vërtetohet ose njëra ose tjetra. Kështu që un kam besim tek, siç e kam shprehur edhe publikisht, te institucioni i ri i drejtësisë tek Spaku.
fakti që Edi Rama e thot hapur që unë e kam për spakun, shikoni, edhe në Korenë e Veriut, ku dihet që s'ka drejtësi, as Kim Jong-Jungu nuk thot që drejtësinë e kam bër unë, po thot është e pavarur. Imaginoni tani në Shqipëri, në një vend të mes të Europës, që Edi Rama e paska kapur drejtësinë dhe e thënë ka dhe publikisht këtë gjë, që është e imja. Kjo më duket një kontradiksion. Jo, së shpare, është korrekte, bile. Mi, rregull. Se nga i herë, është preja që re e grunë se dhe sa fitë vërtetën. Një të përfundoj Iliaza që të marrë një komend fundë nga jërë një kërë për kam bëllë. Që se spaku ka 70-80% të mbështetjes populore, thjesht do të hipi në karocën. Do të hipi në karocën. Do të hipi në karocën e këti suksesi në thonjza të luftës ndaj korupcionit. Kur ndërkohë do të ishte ai person? Edhe në kurrizë duhet vetë, nuk e ka problem. Po pra, çfarë zgjë? Kur ndërkohë, s'ka rrezik, shumë rrezik. Kur ndërkohë duhet të ishte personi që duhet jepte llogari për korrupsionin në këtë qeveri, i cili nuk është më opinion tashmë, por është fakt nga të gjitha raportet ndërkombëtare, nga të gjitha të dhënat e tjera mëra. Dhe i kemi diskutuar. Krishnik, një koment për këtë deklaratë të fundit të Ramës, pra që nuk mbron as kënd. Për balë spakut, pra as dhënësat, as shokët e tjerë, dhe për zhvillimin e fundit këtë padin e dytë të Olsi Ramës në gazmend Bardhit, për dosjen Zibraka. Historia e vajtjes të çdo ministri apo lideri socialist në dyert e spakut është historia më tragjikomike e një partije politike. Që do të thotë në çdo rrethant tjetër, kjo qeveri do të kishte rënë nga pushteti. Qoftë edhe me dyshimet, qoftë edhe me akuzat, mjafton ka që ka një thes me dosje. E para, e dyta, fakti që spaku ka ngritur një sër akuzash, na bën të besojmë që të paktën Altin Dumani dhe një pjesë e mirë e prokurisë speciale nuk kontrollohen nga Edi Rama. Fakti që Edi Rama paralajmëron që unë nuk ju mbroj, pa? Ka dy qasje. E para i thot vetëve që unë s'kam që bëj, nuk ndërhy do të ata. E treta e del të keqës për para që çfarëdo që të ndovi, politikisht a i është përëndësuar dhe i kalëshuar. Por kjo nuk do të thot që Edi Rama i lëshon. Mund tjetë ajo tjetra që Edi Rama nuk i mbron dot nga spak. Pra, mund të bëj çështë mundur, por ka që është maksimumi. Ta një të vitë të kjo të qështja e Zibragës. Kur hynë politikë, këshilla nëmër një e abetares politikës është zgjidhë betejat e fituara. Çuditërisht, opozita, në fesin e madhë me njimi skandale, nuk e di pse shpesh shkon dhe zgjidhë betejat që mund t'i humbat. Pse të duket betejë e humbur kjo, sa? Po përgjithsisht mua më duken betejat humbura çështjet cilat kanë të pak të një dekadë. 10 vite që, okej, ka ndonë. Jo, këto nuk e them vetëm, unë këto e kam thënë për Gërdesin, për 21 janarin, për Çezin, unë për gjitha kanë të njëjtin qëndrim. Çështjet që kanë kaluar mbi një dekadë, e në tërsinë e vet është një drejtësi e munguar dhe e harruar, e ka humbur vlerën, edhe sikur ti shikoj në bankën e të akuzuarve sot. Unë nuk besoj më në pak a shumë nga drejtësi që cila jepet me 15 vjetë vones, 20 vjetë vones. Nuk e ka atë vlera. Okay. Dhe në çështjen e Zibrakës, unë nuk besoj që në tërsin e vetë opozita do e fitoj. Ka vjetra çështje tjera të cilat mund t'i vendosin në pranga qeveritarët socialist, nuk e di pse pikër i shkonë në të dosit. Për te opozitës, po Olsi Rama pse është i shqetsuar ka i shumë me këtë, se? Po sepse a i mund të këtë zjedhe tjetër një betejt fituar dhe tërhej zvar një e vit dhe në fund fitonaj. Në djerë si kartje shile, fitonaj. Shumë e thjesht, a i shmë logaritarë se këta. Mi, do të ashojmë. Ta zjedhin betejt në humbur e zjedhe fituar. Dakor, do të ashojmë se kush do humbi dhe kush do fitoj në këtë betej. Mirë, ka që ishte emisioni për sonte, bëm një përmbledhje të zhvillimeve më të fundit. Kërësisht të ditës të sotme, Iliazve të falenderoj shumë, Zëra Milori shumë kënajsi, Nesho të falenderoj shumë, Manjam falenderit, Krishnik falenderit, bashkë shihemi të hënën në orën 21, natën e mirë.